pronin pa licencë në veri të Kosovës, duke sjell edhe zemërimin e Beogradit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës reagojnë ashpër duke e konsideruar një vendim të pamenduar mirë. Veprimet e pakoordinuara të Kosovës përballen shtetasit e Kosovës dhe ushtarët e KFOR-it me rrezik të madh. Nxisin për shkallëzim të panevojshëm të tensioneve rajonale theksohet në reagimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, e ndër të tjera anëtarë do të ndiqni. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, reagon e zhgënjur nga trajtimi që i bën incidentit të saj në aeroportin e Shkupit. Kryeministri Albin Kurti dhe homologu i tij Mickolski gjatë konferencës për shtyp në Maqedoninë e Veriut. Sipas Osmanit, ishte një propagandë kundër Republikës Kosovës. Në asnjë aeroport nuk i kërkohet kryetarit të shtetit skanimi çantës, telefonit, aq më pak të gjithë trupit, thuhet në reagimin e presidentës. Parprodhoi komisioni hetimor për ndërhyrjet në sistemin Teams, pavarësisht se u përball me forcën e kartonave të mazhorancës në mbledhjen e dëshmive. Kreu i komisionit Ervin Saljani thotë se kanë gjetur më shumë abuzime nga sa pritej. Ai konfirmon se dosjen me shkeljet e pretenduara prej tyre do ta dërgojnë në SPAK. Një taks më pak, por qytetarët po e paguajnë naftën e benzinën në një lloj ulje e çmimit të karburanteve në bursat ndërkombëtare, por edhe heqja e taksës së markimit nuk është reflektuar në ulje të çmimeve. Orges Shehi nuk do të jetë më trajneri i skuadrës së Partizanit. Zyrtarizimi është bërë pas ditës së hënës nga dëmat e kushme anë të një njoftimi në rrjetet sociale, aty ku theksohet se palët kanë vendosur të mbyllin bashkëpunimin me syra. Ju përshëndesë mirë se erdhët në këtë hapësirë informative në adysien e nëzonja dhe zotrinjë, një amë Loneta Progne. Kreu i Komisionit Hetimor për të dhënat e sistemit tim, Ervin Saljani, shprehet i kënaqur me hetimin në parlamentar. Për mikrofonin e adysien e në deputeti demokrat pohon se kanë zbuluar më shumë se ishte menduar në nisje të punës, dhe shtonë se dosjen me shkelet e pretenduara prej tyre do të dërgojnë në SPAK. Pavarësisht se u përball me forcën e kartonave të mazhorancës në mbledhjet e dëshmive, kreu i Komisionit Hetimor për të dhënat e sistemit Teams, Ervin Saljani, shpreti kënaqur me hetimin e kryer parlamentar. Në një intervistë për Radio CNN, Saljani pohon se hetimi parlamentar opozitar jo vetëm arriti ato që kërkoi, por faktoi më shumë nga sa kishte menduar në nisje të punës. Shpresoj efektivisht kanë qenë 2 muaj hetim parlamentar, sa 2 muaj tjerë kanë qenë të zënë deputetet e Partisë Socialiste duke qëndruar në tualeta. Në këto 2 muaj hetime ne kemi arritur që jo vetëm të përmbushim pritshmëritë tona, por edhe të publikut në raport me verifikimin e ndryrjeve në sistemin Teams, të cilat janë të verifikuara, por kemi te kaluar edhe pritshmëritë tona në kërkesë, sepse nuk e kemi imagjinuar që do të verifikohej dhe do të faktohej manipulimi i sistemit Teams, ndryrjet në sistemin Teams. Si pas Saljanit, hetimet kanë zbuluar ndërhyrje në disa raste në të dhënat e Teams, që më pas thotë se janë shitur tek personat të skeduar për krimet të ndryshme, por kur pyetet për emra konkret, nuk preferon të flasë. Nuk dua ta ludoj, ka persona me emra konkret që janë zbuluar nga vetë policia e shtetit, Partia Socialiste nuk laqen e caktonim ekspert për ta bërë ekspertimin vetë të sistemit Teams, duhet të thellohet hetimi dhe duhet të thellohet në kuadrin e grupit të strukturuar. Por kur bëhet fjalë për politikanët, kreu i Komisionit Hetimor gishtin akuzës se drejton nga ministri Auland Balla dhe ish-ministri Bledi Çuçi. Ish-ministri dhe ministri janë të përfshirë, i pari ish-ministri i brendshëm si personi që ka miratuar propozimet e dërguara nga drejtori i përgjithshëm i policisë, dhe zoti Balla me mosveprimet. Ajo që unë ju them me siguri është që kjo është një aferë që nuk ka mundësi që të bëhet nga drejtuesit e policisë vetëm, është përtej, por është një fuqi e madhe politike. Raporti opozitës u rrëzua nga shumica socialiste, por deputeti demokrat premton se betejën tashmë do ta vijojë në SPAK, duke depozituar shkeljet e pretenduara prej tyre. Raporti jonë është një raport profesional që nuk ka hyrë në terma politik dhe do të dërgohen strukturës posaçme antikorrupsion. Dhe unë besoj që ka fakte të mjaftueshme për të regjistruar si procedim penal. Sipas tij, edhe socialistët pranojnë që ka pasur shkelje, ndaj shumë shpejt palët do të drejtohen kuvendit edhe për ndryshime ligjore, për të përforcuar mekanizmat ligjor dhe për të ruajtur të dhënat në sistemin Teams.
Reagimin e parë pas humbjes Petrogjikuria deklaroi se në zgjedhjet e së dielës u përdorën metoda antidemokratike në të gjitha stadet e tyre. Gjikuria ngre akuzat të forta se rezultati ishte produkti transformimit të listës së zgjedhësve me qëllim për shtatjen e saj me interesat e kandidatit të mazhorancës. Patëm një betejë të madhe. Në këto zgjedhje patëm metoda antidemokratike në të gjitha stadet e tyre. Rezultati ishte produkti transformimit të listës së zgjedhësve me qëllim për shtatjen e saj me interesat e kundërshtarëve tan, duke i dhënë mundësi një ushtrie partijake të merrte pjesë në zgjedhje dhe njëkohësisht duke u mohuar këtë të drejtë mira qytetarëve të Himarës, si dhe duke përfshirë shtetin dhe parashtetin. Qëllimi ishte patja e një tjetër kryebashkiaku të dobët i cili do të shërbejë interesave të Edi Ramës dhe partisë së tij. Dëshiroj të falenderoj të gjithë ata që ndihmuan në këtë fushatë elektorale për garën e bukur dhe të ndershme që bëm. Betejë për të nesërmen e Himarës vazhdon, mbyllet reagimi i gjikurisë. Ato do t'i mësojmë në ditët në vazhdim. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha pas humbjes së zgjedhjeve në Himar përsëriti thirrjen për bashkimin e opozitës. Nga balkoni i banesës së tij, Berisha kërkoi mobilizim të opozitës në kryengritje paqësore për të imponuar qeveri teknike. Lideri demokrat shtoi se me Ramën zgjedhje të lira nuk ka. Nuk është merit të deklarosh se Edi Rama vodhi mandatin. Nuk është merit të deklarosh se ai përdori të gjithë shtetin kriminal elektoral për të grabitur mandatin e Himarës. Jo, miq. Sot, thirrja e çdo shqiptari është për opozitën shqiptare të bashkohet në kryengritje të fuqishme, paqësore, për realizimin e qeverisë teknike, zgjedhjeve të lira, fitores opozitës. Ditët e fundit kanë qenë vërtet të rëndësishme për maturantët, duke qenë se është mbyllur tashmë dhe aplikimi i maturantëve për shkollat e larta dhe për detajet do të flasim me Arjan Xhelaj, drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar. Zoti Xhelaj, ju përshëndes. Përshëndetje. Tashmë në mbyllje të kësaj faze, a kemi një shifër se sa të rinj kërkojnë të studiojnë në universitetet tona? Me mbyllën e temi periudhës së aplikimit të formularit A2 në datën 4 ngusht, patëm rreth 19.700 maturantë, mbi 19.700 maturantë, të cilët plotësuan të formular dhe shprehen dëshirën për të vijuar studimet në universitetet publike dhe jo publike shqiptare. Ndërkohë që këtë vit kemi pasur rreth 26.000 maturantë, kjo do të thotë se rreth 6.000 kanë synuar universitete jashtë, apo këtu përfshihen edhe ata që nuk kanë arritur mesatarën për shkollë të lartë? 26.000 maturantë kanë qenë maturantët të cilët do hynin në maturën shtetërore. Nuk i kam shifrat eksakte se sa nga këta maturantë kanë arritur të përfundojnë maturën shtetërore me sukses, dhe pasi parasysh një pjesë e mirë të maturantëve nuk arrinë ta mbyllin maturën shtetërore dhe janë është ai kontingjent maturantës të cilët futen në themin në provimet e vjeshtës dhe mund të aplikojnë me raundin e dytë. Por nga statistikat e këtyre ditëve që kemi parë, kemi vënë në re që të paktën nga grupimi maturantët mbas mesatarëve që ne na kanë ardhur që lëvizin nga mesatarët 8.5 deri në 10 janë ose 9.5 deri në 10 janë studentët ekselent. Pjesa më e madhe tyre mbi 90% kanë plotësuar formularin A2 dhe to vijon studimet në Shqipëri. Do shikojmë pas se do ecë procesi i regjistrimit në muajin në fund muajin ngushtë. Profesor, patjetër që interesi është kemi një lëvizje të vogël, një grup maturantësh me mesatare poshtë 4 poshtë 6.5-s,
të cilët nuk kanë aplikuar me formularin A2. E qartë. Ka interes shumë të lartë edhe për ditur se cili është trendi që po ndjekin maturantët këtë vit sa i takon degëve që kryesojnë me numrin më të lartë të kërkesave. Po do të pasë parasysh që formulari A2 t'i jep mundësinë e përzgjedhjes në 10 programe. Kështu që në fund fare do të jetë vetëm një program në cilin ato të regjistrohen, por interesi maturantëve para edhe në themi kontekstin e viteve të fundit, shkon drejt atyre grupime degëve që së paktë për 50 vjeçarën e fundit kanë qenë dominante, siç janë inxhinierit, teknologjitë dhe IT-ja, informatika në përgjithësisht, dhe degët e shëndetit, që lidhen me shëndetin, mjekësia, infermeria, fizioterapia dhe degët tjera. Këto dy grupime pak a shumë bëjnë pothuajse gjysmën e themi aplikimeve të maturantët. Së paku një nga këto degë është përzgjedhur nga maturantët. Degët e inxhinierisë janë rreth 27% dhe degët e shëndetit diku mbi 21.5%, 21.6%. Kurse IT-ja në vetvete është themi e dominon edhe grupimin e degëve inxhinierike me rreth 14%, që do thotë vetëm në IT më shumë se gjysma aty që kanë dashur të zhvillojnë inxhinierinë kanë përzgjedhur degë IT-je, së paku një degë IT-je. Pastaj ngelen degët klasike në vend të tretë, degët shkencat ekonomike me rreth 16%, por do të pasur parasysh që programet ekonomike janë shtrirë në gjithë universitetet, qoftë ato publike apo publike, universitetet rajonale, kështu që ka një kërkesë themi konstante për to. Nga viti i kaluar ne po ndjekim të njëjtin trend apo mund të evidentojmë edhe ndonjë ndryshim të mundshëm? Jo, si që thash, së pakur për vitet e fundit, trendi ka qënë inxhinierinë në vënd parë, IT-ja dominon në degët inxhinierike, shkencët e shëndetit, është për të vënre një rritje e interesit për programe dyveçare, këtë vitë ato e ka kaluar e në bërë dy shifrore, kemi rreth 10.2% maturantët të cilët kanë zgjedhur degë të programe dyveçare, që është themi një ecuri e mirë. Ngjitet konstante ato programe studimi që të çojnë në mësuesi, që janë rreth 7.3% këtë vit, dhe bujësia që është rreth 1%, po ashtu ngjitet ajo konstante. Pikërisht dua të ndalem pak te këto degët që i kemi konsideruar prioritare, se çfarë vendi zën edhe nëse me politika që janë ndjekur, me mesazhet që janë përcjellur, është bërë mundur që të përthithin më shumë maturant? Po, duke pasur parasysh shifrat të paku në procesin e aplikimeve që kemi, siç e thash, rreth 7.3% mësuesin, 1.7% janë shkencat e natyrës, që përfshin fizikë, matematikë, kimi, dhe këtë jashtë shkencave të natyrës, plus edhe atë themi përqindje tek programet bujësore, vinë rreth 10% që do të thuhet është një ecuri e mirë e këtyre degëve prioritare. Duke shtuar këtu dhe degët profesionale që gjithashtu ka qenë ato prioritet në shumë fusha, to dy grupime së bashku shkojnë deri rreth 20% degët prioritare dhe degët dyveçare, që thotë është një ecuri e mirë do thoja, pra ato maturantë që kanë vendosur të vijnë studimet në Shqipëri. Dua të ndalem pak edhe tek mjekësia që ju e përmendët shpeshherë që është një ndër drejtimet më të preferuara me degët që ofron. Por ka pasur ndonjë stepje të mundshme nga maturantët për shkak të ligjit për studentët në mjekësi? Si e kanë trajtuar këtë pjesë? Në Universitetin e Mjekësisë, vetëm për programet e mjekësisë përgjithshme kemi rreth 2500 aplikime, që do të thotë është një shifër e mirë aplikantësh, të cilët kanë përzgjedhur të vijnë studim. Por do të pasë parasysh që mjekësia, përveç universitetet publike, mundësia e studimit në mjekësi është në degët në dy universitete jo publike, kështu që ka një numër të mirë aplikantësh në këto tre universitete për mjekësinë e përgjithshme. Duke pasur parasysh që edhe numri i kuotave këtë vit është rritur, janë 436 kuota në dispozicion maturantëve për universitetet publike për të vijuar degën e mjekësisë përgjithshme. Profesor, si vijon procesi më tej, kur do ta mësojnë të rinjtë ku kanë fituar, në cilat prej këtyre degëve?
Po, këto dy dit vjen procesi i shkarkimit të listave për ato universitetet të cilat kanë programe me konkurse ose teste, që është mjekësia e përgjithshme, arkitektura, për shembull, ose dekt universitetet të arteve apo sporteve, dhe dekt universitetet disa universitete jo publike që kanë konkurse dhe teste. Maturantët do të bëjnë vëmendje që me bërjen publike të këtyre listave në website-et e universiteteve të shikojnë ditët e konkursit ose testit dhe të paraqiten aty për të zhvilluar konkursin e testit, sepse janë dominante edhe në mënyrën se si vlerësohen maturantët për të bërë renditjen e tyre për këtë programe studimi që ata kanë aplikuar dhe kanë test. Pastaj të gjithë dhënat do të jenë publike në datën 27 gusht në këndin e maturantit në portalin e Albania. Maturanti logohet vetëm me ID-n e maturës dhe shikon pastaj renditjen e tij për gjitha programet që ai ka aplikuar. Vijo të jetë si vitet e kaluara me ato ngjyrat indikative, ngjyra e kuqe dhe ngjyra e jeshile që do të thotë që aty ku është fitues ka të ngjyrën e jeshile, shikon renditjen. Dhe ku nuk është fitues, do të presi fillimin e procesit regjistrimeve dhe me siguri gjatë vijnë procesit regjistrimeve do të lirohen shumë programe studimi, sepse fazat e pare janë dominojnë ato maturantë të cilët ekselente që pothuajse fitojnë çdo dek ku ata aplikojnë. Dhe momentin e fillimit të procesit regjistrimeve, atë fillojnë të lirohen ato dek dhe këto ju mundësojnë maturantëve në pritje për të regjistruar në këto programe studimi, është ai procesi kaskadë. Data 28 është dispozicion maturantëve për ato programe studimi ku ata e renditur dhe mendojnë që kalkulimi pikëve ose renditjes nuk është sakt, të bëjnë ankimin pranë universitetit, fakultetit përkatës më sakt, dhe nëse kërkesa tyre merret parasysh, universitetet kanë dispozicion data 29 për të bërë rirenditjen e maturantëve, do të thonë për të ringarkuar listat me renditje të re, nëse është marrë parasysh ankimi imi. Nga data 30 gusht deri në datën 13 shtator fillon procesi i regjistrimit me ato faza 48 orëshe. Maturantët kanë dispozicion 48 orë për të regjistruar ku janë fitues, por ata mund vendosin mos regjistrohen dhe vijnë garën. Gjithsesi kur fillon procesi i regjistrimit, ata marrin një indicie, nëse ata shpallin fitues në një garë tjetër, në momentin që regjistrohet një maturant dhe lirohen një vend studimi për ta. Aty shfaqet ata ngjyra e verë që do të thotë që në 48 orëshën e ardhshëm ai do të jetë fitues dhe mund të regjistrohet atje. Domethënë është zgjedhja e maturantëve se vendosin të regjistrohen brenda 48 orëve apo të vijojnë garën. Janë 7 faze siç ka qenë gjithë vitet e kaluara, pra ashtu datën 5 është ditë pushimi i zyrtar. Procesi vazhdon me 7 faze 48 orëshe. Dhe pasaj në përfundim, mbas datës 13 shtator, ju vjen dispozicion një fazë, është 48 orëshe për të bërë procesin e regjistrimit. Pra ata maturantë të cilët janë regjistruar në IDEC, po e rimendojnë zgjedhjen e tyre dhe duhet të vijojnë garën për raundin e dytë. Ata shkojnë të regjistrohen në fakultet dhe pastaj automatikisht bëjnë pjesë e garës në raundin e dytë dhe do të vijojnë për procesin e aplikimeve pastaj në datën 19 shtator. Në qartë. Për raundin e dytë. Ka pasur sqarime, pra maturantët janë qartë për gjithë këto hapa që duhet ndiqen dhe janë rregull me këtë dhe deri në këtë pikë që flasim. Ka pasur edhe problematika qoftë edhe në qasjen ndaj portalit U Albania? Nuk e dëgjoj. Nuk e di nëse më dëgjuat në këto momente, zoti Xhelaj. Sa duket është pak e vështirë të na dëgjojë zoti Xhelaj, po flasim për pikërisht maturantët, për procesin që do të ndjekin pas mbylljes së aplikimit të tyre për degët e preferuara, do të ketë pikërisht edhe një vendim se cilat janë degët që ata kanë fituar, më pas fillon edhe procesi i regjistrimit nga data 30 gusht deri në 13 shtator, po na thoshte zoti Xhelaj në mënyrë që të bëhet pikërisht ky regjistrim në degët që ata duan, duke pasur edhe fasha 48 orëshe në mënyrë që ata të regjistrohen në degët që ata duan dhe nëse preferojnë të presin pak më gjatë, nëse hapen kuota të lira në degët që i preferojnë më shumë dhe mund t'ju dalin me ngjyrë të verdhë në mënyrë që ata të kenë një lloj dijeje, të kenë një lloj sinjali se cila mund të jetë dega në të cilën ata mund të regjistrohen së shpejti për shkak të lirimit të kuotave. Kjo ndodh për shkak se maturantët që do të bëhen pikërisht student me nisjen e vitit të ri akademik mund të zgjedhin në degët ku ata janë pranuar dhe pikërisht për degët e tjera hapen kuota të tjera për
të tjerë maturant. E kemi zotin Xhelaj për një pyetje të fundit që po thosha zotin Xhelaj tani në këtë moment më dëgjoni apo jo? Po, jo dëgjoj. Një pyetje sa i takon procesit gjatë kësaj periudhe, ka pasur problematika sa i takon edhe qasjes në Ullbenja dhe a janë të sqaruar aq sa duhet maturantët për procesin që ne folëm deri në këtë pikë për regjistrimin, për fashat që ju ofrohen pikërisht për regjistrim, që regjistrim për të zgjedhur atë që ata preferojnë më shumë ndër degët që kanë bërë pjesë të këtij aplikimi. Portali Ullbenja ka mjaftueshëm informacion për të informuar gjithë maturantët. Nëse ata hapin portalin Ullbenja, ka disa ikona ku vërejnë ikonën e universitetet, ku ata nëse klikojnë kanë komplet universitetet dhe ofertën akademikës gjithë universitetit me kriteret e pranimit, me kuotën dispozicion. Gjithashtu është një ikon tjetër që thotë krahasor kriteret dhe ata për të zgjedhur një degë caktuar kanë pasur mundësinë që një degë ta zgjidhin në disa programe, në disa universitete të njëjtit program dhe të shikonin kriteret. Nëse ndryshonin kriteret, atëherë ata mund ta përshtatin aplikimin e tyre në bazë kriteret të çdo universiteti. Gjithashtu edhe sot ata mund të shfrytëzojnë gjatë procesit të regjistrimeve informacionin portal që janë statistikat. Aty janë të dhëna gjithë statistikat e vitit kaluar, si pas universitetet, si pas çdo programe, dhe aty e shikon renditjen, numërin e pikve të regjistrohet të fundit, që do thot a i mund të kryoj një ide, në basë informacionit të dhënë, nësa i do shëron të regjistrohet që në momentin që është fituos, apo të presi dhe të shikoj se si do e si gara, duke marë indikatorët e vitit kaluar, dhe duke parë, për shembull, me çfarë mesatarësh regjistruar i fundit në indeks caktuar ose sa pika pasur i fundit i regjistruar në raundin e parë. Dhe këto janë informacione mjaftueshme për të orientuar maturantin për të bërë zgjedhjen e tyre. Për sos kësaj janë manuale, kemi video informative, qoftë në portal, qoftë në mediat sociale, intervistat vazhdueshme për të ndihmuar maturantët në mediat vizive. Dhe besoj maturantët kanë qenë të themi të mirë informuar për procesin, se është një proces që është dhe vitin 9, po thuaj se plotëson një dekadë dhe nuk i kemi pasur probleme në procesin e aplikimit. Është zgjedhja e maturantëve, pastaj nëse ata dëshirojnë të vijojnë studimet universitare në Shqipëri ose jashtë vendit, por siç e thash, duke parë shifrat, ne vërejmë re që maturantët me rezultate të mira masivisht aplikojnë për studime në Shqipëri. Është një grupim maturantë që ka mesatare ndërmjet 6.5 dhe mesatare, të themi, përfundimtar për të mbyllur maturën 4.5 maturën shtetërore, të cilët në bazë së stepën për vijuar ose nuk dëshirojnë vijojnë studimet, gjithsesi gjithë maturantët kanë pasur mundësinë, mund ta kenë edhe raundin e dytë të aplikime për vijuar studimet profesionale, që janë studime shumë të mira. Sapo e thash që ka një rritje të interesit për këto programe. Do të thojë maturantëve data që nuk kanë aplikuar në raundin e parë që në momentin që do të hapet portali për të vijuar me raundin e dytë, të informohen, të shikojnë të ofertë akademike për programe dyvjeçare dhe të bëjnë një zgjedhje për të vijuar mbas këto programe dyvjeçare që të ofrojnë një mundësi shumë mirë punësimi dhe shumë të shpejtë punësimi në tregun e punës, vendas datë tuaj. Në fakt më nxisni edhe për një pyetje tjetër duke përmendur gjatë gjithë kohës mesataren, rezultatet e tyre dhe dua të risjellim edhe një herë në vëmendje. Në vitin e ri akademik po shkojnë student më të mirë me rezultate më të larta apo më të dobët nëse mund ta themi kështu se vitin e kaluar për ta risjellë në vëmendje edhe ato çfarë patën si rezultate në mbyllje të provimeve të maturës? Jo, do thoshe që me momentin që është futur mesatare 6.5, mundësin për të vijuar studime në beshre, ka në gjitha dhe maturantë që përsojnë të kriterë mesatare dhe ajo është një përqindje e lartë e maturantë, si që thatë. Thash, diku në thonjëza, nëse do të thonjën një firo ose një umbje, është e maturantë që janë me mesatare 4.5 dhe 6.5, të cilët ose nuk vijojnë fare studimet dhe punësojnë në tregun e punës dhe ndjekin o shkolla profesionale ose kurse profesionale, dhe janë nga ta që me këtë mesatare kanë mundësin për të vijuar studime universitare, po është profesionale, por të pajisur më tej në tregun e punës me i diplomë universitare, që është të imi një plus edhe për të punësuar qoftë në kompani vendese, qoftë kompani tuaja, dhe do t'i këshilloja që për te i saj ta merrin këtë mundësi dhe ta t'i vijonin studimet universitare, qoftë në programe dyveçare, duke ditur që ka një ofertë shumë të gjerë. Programe dyveçare në këto 5 vjeçare ka pasur një rritje dhe tash kemi kaluar
në dy shifra që do të thotë që ka një suri shumë mirë dhe oferta akademike gjithnjë e më shumë përmirësohet për programin dyveçar, sidomos në universitetet rajonale, po edhe në universitete të tjera. Në qartë. Unë ju falenderoj profesor për kohën që na kushtuat, gjithashtu edhe për përgjigjet tuaja, shpresoj që të kenë qenë sa më ndihmuese edhe për maturantët që po ndjekin këtë proces. Kënaqësia është e imja që të informojmë publikun, sidomos maturantët, për të dhënë një shans që mundësi për karrierë profesionale në vend, sepse kërkojnë gjithnjë më shumë profesionistë fushave të ndryshme. Ditë e mirë. Faleminderit. Do të vijojmë tej, Partia Demokratike kërkon reagim nga Ministria e Arsimit lidhur me projektin Fantazm që u premtonte nxënësve, prindërve dhe mësuesve udhëtime dhe trajnime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që nga hetimet e policisë u zbulua se ishte gjithçka një skemë mashtrimi. Nga Seria Blu, drejtuesja e Departamentit të Arsimit pranë Partisë Demokratike Lili Sula, akuzoi ministrinë se ka braktisur nxënësit dhe mësuesit dhe sipas saj po mbron zyrtarët e korruptuar. Ministria e Arsimit dhe Sportit vijon të hesht për skandalin e projektit Fantazm Let's Talk Together About US 2024 dhe ajo ka zgjedhur heshtjen dhe bulimin e këtij skandali. Në këtë skandal të radhës e të njohur si rasti Klea Rama, ministria në kundërshtim me çdo përgjegjësi dhe detyrim ndaj publikut zgjedh të braktisë qindra nxënës, qindra prindër dhe dhjetra mësues, ajo zgjedh të mbrojë zyrtarët e saj militant të paaft të korruptuar. Partia Demokratike në monitorim të këtij skandali denoncon me forcë synimin e ministrisë për të ekspozuar si fajtor mësues të veçantë, të cilët vetë i caktoi si koordinator dhe vetë i trysnoi dhe detyroi të zhvillonin këtë skemë mashtrimi dhe korrupsioni. Zonja Manastirliu dhe zonja Guga, a jeni të vetëdijshme dhe kush mban përgjegjësi për zhgënjimin, traumën dhe pasojat që ky mashtrim i strukturuar ka krijuar te nxënësit dhe prindërit e përfshirë në këtë pseudoprojekt? A jeni të vetëdijshme për nivelin qesharak ku i keni katandisur institucionet qendrore dhe ato vendore të përfshira në këtë skandal? Partia Demokratike, siç e ka publikuar në programin për arsimin, zotohet për ndalimin e katastrofës së solli rilindja dhe rikthimin e arsimit me vlerat, dobin dhe në interesin më të mirë të nxënësve, të mësuesve dhe të familjeve tona. Papa Francesku ka shkruar një letër që i drejtohet kandidatëve përmeshtar dhe të gjithë krishterëve, por ne besojmë se është me shumë vlerë për gjithë njerëzimin, për të nënvizuar vlerën e leximit të romaneve dhe poezive në rrugën e formimit dhe pjekurisë personale, për të theksuar se librat janë një lloj palestre ku servisin mendjen. Me Dom Gjergj Metën do të flasim për rëndësinë e këtyre mesazheve të Papa Francesku-t. Dom Gjergj, të përshëndes. Përshëndetje, faleminderit, shpresoj që dëgjohet. Dëgjojeni mirë. Fillimisht, çfarë e bën shumë të rëndësishme këtë letër, këto mesazhe që Papa përcjell në një kohë kur vëmendjen po na e marrin pak rrjetet sociale, ndoshta edhe shumë mënyra të pashëndetshme të shfrytëzimit të kohës lirë? Po ndoshta propozimi për të lexuar librin, siç e thatë edhe ju, në një kohë rrjetet sociale duket pak si jashtë mode. Por mendoj se Papa nuk është vetëm thjesht nostalgjik për të rikthyer vëmendjen tek leximi i librit, i romanit, i poezisë e tjerë, por edhe sepse ai duke pasur vështrim mjaft të gjerë mbi realitetin, mendon dhe jam shumë dakord me mendimin e tij se leximi na duke sigur në nga dalëson pak ritmin, por në të vërtet në hapë horizontin e jetës së brëndshme, horizontin e intelektit, të pasurimit të gjuhës tonë, por edhe të njohjes më të mirë të realitetit në përmjet letërsisë. Që që më duket e rëndësishme kjo letër në këtë moment. Në fakt, data zgjedhur, data 4, përkon edhe me një shenjt në kishën katolike që është Gjon Maria Vianney, cili përgjithsisht presupozohej një prift i thjeshtë, jo shumë intelektual, dhe nga njëherë ka qenë një justifikim, ndoshta edhe për meshtarët që mjafton të bësh disa gjëra dhe jenë rregull, por Papa ka ngurtë tek dimensioni intelektual dhe tek dimensioni i leximit dhe i raportit me librin. Dhe mendoj që në këtë, sidomos në këtë vërshim rrjetesh sociale, ku përqendrimi është shumë i vogël, Papa kërkon që të ndalim pak dhe të rikthehemi ose të vazhdojmë të marrim në dorë libre.
Në fakt, Papa Francesku i drejtohet me këtë letër seminarizve, kandidatëve, përmeshtarë, të gjithë krishterëve dhe sikur se thamë në fillim, është vërtet e rëndësishme që të gjithë ta lexojnë edhe të marrin disa mësime prej kësaj letre, sepse ai shpreh në mënyrë shumë të prekshme edhe efektet e të lexuarit që janë pikërisht mund të na nxisin jo vetëm për të palestruar mendjen, por edhe për të përmirësuar cilësinë e jetës. Papa qysh në preambullin e letërës thot që në fillim pata menduar që të drejtoj këtë letër vetëm atyre që i formohen për të bërë meshtar, por thot pastaj ndrova mendje dhe po jo drejtoj gjithve në një farë mënyre. Pikërisht sepse dobia e leximit dhe e kontaktit me kulturën, e kontaktit me e fletën e librit me shkronjat, mendimin, me narracionin, me poezin, është diçka që, thot papa, i bën mirë të gjithve. Dhe ai këtu përmend periudhën e pushimeve, ose përmend ato periudhët e vështira që secili nga ne kalon në jetë, ku nga një herë thot, nga një mërë paradoksale që edhe lutja duket sikur nuk bën atë efektin e vetë, dërsa marrja në dorë një libri të bën që për momentin ti të fillosh të zgjerosh pak horizontin e mendjes derisa të kaloj ai moment fortune në jetë dhe pastaj të rifillohet jeta në një farë mënyre. Letra i ka këto dy momente, një moment më personal, pra aty i formimit personal, aty i zgjerimit horizontit personal, i pasurimit të shprehive, të gjuhës, të gjetjes së fjalëve të reja etj. Por nga ana tjetër papa duke u drejtuar atyre që formohen për të bërë meshtar, por edhe për qenë veprues në përgjithësi në jetën e kishës, si thotë që kjo është edhe një rrugë me cilën ju mund të njihni më mirë realitetin, përjetimet, perceptimet, u bëni bashkë autor me shkrimtarin, por edhe njihni më mirë atë që ka kalon edhe në zemrën e njeriu, të njeriu të bashkëkohor, sepse kush më shumë se sa letërsia në historinë e saj na tregon edhe cilat janë ato ndjesitë e njerëzve, cilat janë ato momente të përjetimeve ekzistenciale të njerëzve, qoftë në letërsinë moderne, qoftë në letërsinë klasike etj. Madje letërsinë klasike papa në një moment e quan si një lloj ushqimi në trast që duhet ta mbajmë gjithmonë me vete që na shoqëron në rrugtimin ton. Por këto dy momente, pra ai formimit personal dhe ai efikasitetit në punën e përditshme janë të lidhur ngushtë në personin që merret me leximin. Në fakt ju përmendët një rast që e parashtron pikërisht Papa Francesku në këtë letër që do doja të ndalesha për ta zgjeruar pak edhe audiencën e kësaj letre në momentin kur ai shprehet se edhe kur as në lutje nuk jemi ende në gjendje të gjejmë qetësinë e shpirtit mund ta gjejmë te libri. Duket edhe një mënyrë kjo për të thënë që pavarësisht faktit që ne japim mësime për të lutur, për qenë njerëz të Zotit në mënyra të ndryshme, për qenë krishterë të mirë, nga ana tjetër duhet të lexojmë për qenë edhe më human, ndoshta për të qenë edhe më pranë njerëzimit me ndjeshmëri më të lartë? Shiko, leximi në vetvete mund të fshehë ndoshta edhe ato rreziqet e veta, për shembull tipat që ndoshta nuk bën gjë tjetër vetëm se lexojnë duke kthyer në një lloj autoreferencialiteti, edhe pse janë shumë të pak këto tipa aktualisht. Por mendoj që leximi, kontakti me librin të nxjerr nga një lloj izolimi, sidomos në momentet e vështira, sepse në një libër nuk është si një film. Në një film, në një orë e gjysë, për shembull, ti ke marrë gjithë narracionin e romanit Lufta dhe Paqja, ose po marrim një roman tjetër që është bërë film etj. Ndërsa, nëse ke në dorë librin, ty të merr disa ditë. Kjo do të thotë se edhe rit fillon dhe nga dalësohet, por kjo i bën mirë mendjes, i bën mirë edhe trupit, sepse fillon dhe të hapë ndaj personajëve, nëzitë brënda të imaginatën, të zgjeron horizontin e rasteve, dhe horizontin e përjetimeve, dhe të ndimon dhe nga dalë që të mos ndjesh vetëm, për të kapur pastaj edhe tek aji që quhet raportin me Zotin, që është lutja. Në një pik të letrës, papa thotë që ky kontakt i besimtarit me
me shkrimin, me letërsin, me kulturën, është një lloj preparacio, një lloj përgatitje edhe për ungjillin, edhe për të takuar me Zotin në një farë mënyre. Kështu që dobia e takimit me letërsin nuk është vetëm e një karakteri intelektual, pra që cek vetëm arsyen, por prek imaginatën, prek emocionet, prek ndjenjet tona, sepse ne fillojmë dhe jetojmë me personazhet në një farë mënyrë, ose diku identifikohemi me një personazh, diku shohim një person që e njohim tek një personazh tjetër, diku bëhemi bashkëkrijues me autorin, e diku dhe ndalemi sepse disa nga personazhet ndoshta na thon diçka brenda vetes, mund të jenë në një farë mënyrë edhe ajo ana tjetër e jone që ne nuk duam ta shohim, dhe personazhet në një roman, në një poezi na nxisin këto dimensione, unë do thoja, të mistershme brenda nesh, qoftë do të kishim këtu në studio, do të thonte që janë dimensionet e pavedijes tonë që dalin her pas here edhe në përmjet leximit të këtyre romaneve. Kështu që takimi me librin, takimi me romanin, me tregimin, me novelen, me poezin, është dalja në një farë mënyrë nga ai qertulli i një bote të mbyllur, një bote egoiste, po themi kështu, drejt objektivizimi, drejt një bote tjetër. Atë që një filozof gjerman, Ernst Bloch, e quante transcendencë horizontale, pra ti del nga vetja për shkuar drejt tjetërit. Dhe këtë e garanton një farë mënyre leximi. Në fakt, ju e përmendët edhe qasjen që mund të kemi si lexues ndaj personazheve të librit, dhe Papa Francesku thotë që edhe mund të qajmë ndoshta me personazhe duke kujtuar edhe ato momentet e mjerueshme nga jeta jone. Nga ana tjetër, letërsia ka të bëjë edhe me atë që secili prej nesh dëshiron nga jeta. Mund të na ndihmosh që ta kuptojmë pak më qartë? Unë ndoshta gjatë leximeve të mia, një herë që mind bend kam qarë, kur kam lexuar diku nga viti 98-99 diçka e tillë, veprën Rnopër me tregu të Padre Zef Plumit, e kam përpirë atë vepër dhe më sjell gjithë popullit tim në një farë mënyrë dhe plagët e popullit tim. Papa Francesku në letër thotë që i pëlqen shumë leximet e tragjikëve grek, edhe pse thotë nuk duhet patjetër të lexoni ato që lexoj unë, mund të gjeni gjëra të tjera, sepse ai thotë që aty ndoshta ne çajmë edhe për boshllëqet tona, çajmë edhe për ato vuajtjet tona në një farë mënyrë. Dhe kjo është e vërtetë, sepse ka një lloj projeksioni të personazheve. Ne mund të jemi, është e pamundur të jesh i ftohtë ndaj personazheve që ti lexon dhe kur lexon, ti jesh i ftohtë ndaj përjetimeve që personazhet kanë dhe mënyra se si autori i ka sjell ato personazhe. Flasim këtu sigurisht për letërsi të mirë, edhe pse është pak e rrezikshme të thuash letërsi e mirë, letërsi e keqe, ose pra ti japësh një epitet letërsisë, se nuk kemi këtu për të gjykuar letërsinë e mirë apo letërsinë e keqe. Por është vërtet që personazhet krijojnë brenda nesh ndjenja, krijojnë brenda nesh një lloj empatie, empatia ka të bëjë me imitimin e tjetrit, pra të përjetosh atë që përjeton tjetri, të ndiesh çfarë ndjen tjetri, qoftë ai edhe fruti i imagjinatës së një autori. Dhe kur ti fillon dhe ndjen për një personazh, do të thotë se ai personazh, mënyra si është përshkruar, fjalët e thana për të, ndjenjat që përçohen në faqet e një romani, do të thotë se prekin diçka brenda teje, prekin diçka tënde në fakt. Dhe kështu që mund të themi shumë mirë që personazhet e një romani mund të jenë edhe shumë pasqyra në të cilat ti reflektohesh dhe shef vetveten, dhe për këtë arsye qesh, qan, mërzitesh, trishtohesh, ose çfarë do lloj ndjenje, sepse pikërisht këto personazhe kthehen për ty në një lloj pasqyre, ato që quhen edhe në neuroshkenca neuronet pasqyrë, që kanë bënë me empatinë brenda nesh.
Ju folët për letërsi të mirë, letërsi të keqe që ndoshta nuk mund të përcaktojmë absolutisht nivellet kësaj natyre për librat që ne mund të lexojmë, por Papa në fakt tregon një histori të këndshme në moshën 28 vjeçare ku thotë studentët të cilëve ju jepte mësim në një shkollë jezuite në Santa Fe, preferonin të lexonin të tjera gjëra nga ato që mund t'ju servirte si pjesë e kurrikulës, por zemra kërkon më shumë dhe secili gjen rrugën e vet në botën letrare. Na tregu pak historinë që ta kuptojmë më mirë dhe pse zemra kërkon më shumë. Po, Papa tregon këtë episod të tij në personal në letër në moshën 28 vjeçare dhe donte që nxënësit të studionin Elcid, që është një shkrimtar Argentinas, në mos gaboj, por ata nuk kishin qef, edhe Papa thotë mirë, këtë lexojnë në shtëpi, këtë të bëjmë ato që ju pëlqejnë juve. Pikërisht për thënë se leximi nuk imponohet sigurisht. Por ama rëndësishme është të lexosh, sepse pastaj në vetvete leximit hap interesin dhe të hap horizontin për shku për të kërku pastaj të tjerë autor. Secili nga ne e ka filluar diku. Mund të them për shembull me një lloj garancie, ato që do të dëgjojnë mund të ma konfirmojnë ose jo, që brezi im për shembull e kemi filluar leximet e letërsisë me djemtë rrugës Spal. Ka qenë një, domthonë nuk mendoj që kanë moshën time ndonjë që nuk e ka lexuar atë libër. Dhe sigurisht që pastaj në moshën në cilën unë kam lexuar do të kem qenë diku tek 10 vjeç, ndoshta 11 vjeç, nuk më mbet. Aty pastaj më është hapur oreksi shumë për të lexuar edhe gjëra të tjera. Nga një herë kur je gjatë studimeve, janë disa gjëra që duhen lexuar sepse ti ke për të dhënë llogari përpara profesorit për ato gjëra. Por ajo që du të them, akoma më shumë, është kjo që Papa e thot me shumë këmbullje që letërsia nuk është vetëm thjesht një arktim. Pra, nuk është se në kohën e lirë dhe kur s'ke që të bësh tjetër merru me letërsi. Ai e vendos letërsin në nivelin e formimit integral të personit, pra është pjesë e rëndësishme e formimit të personit dhe sidomos e atyre që kanë për të përgatitur për të qenë meshtarë, sepse do të predikojnë, sepse do të njohin jetën e njerëzve, sepse do të bizetojnë me njerëzit, sepse do të kuptojnë kë kanë përpara e tjerë e tjerë. Dhe kështu që letërsia nuk është vetëm thjesht një diçka që mund të bëhet, por është diçka që duhet të bëhet. Pra duhet të merrë në dorë librat e letërsisë dhe të lexojmë. Nuk mund të jemi të gjithë letrar, nuk mund të jemi të gjithë shkrimtar, nuk mund të jemi të gjithë shkrues të mirë, por mendoj që aktualisht mund të jemi të gjithë lexues. Në fakt regjia ndërkohë që ne bënim këtë bisedë për të 28-tat e Papa Franceskut na ndihmoi edhe me një foto të cilën e kemi sërish në ekran, një takim fatlum i Papa Franceskut në të rritë e tij. Po, ky është folur për këtë takim qysh momentin që Papa që Kardinal Bergoglio bëhet papë, ë? Dikush thonte për një miqësi të madhe, dhe nuk ka pas një miqësi. Ai kur ka qenë i ri e ka ftuar një herë Borgesin që të fliste për gauchot, që janë personazhet e tangos, e teksteve tango. Dhe prej aty ka lindur edhe një libër me shkrimet e nxënësve, për cilin Borgesi ka bërë edhe parathënien e librit. Megjithatë Papa e ka thënë gjithmonë që Borgesi mbetet një nga shkrimtarët e tij të preferuar, edhe është mendoj shkrimtari i preferuar i gjithkujt, saqë është një shprehje shumë e bukur e Umberto Ecos kur thotë që për narratorët tregimtarët modern thotë janë Kafka, Joyce dhe Borgesi. Për të folur për të tjerë thotë duhet mbaguani. Në fakt Papa Francesco më thotë edhe diçka tjetër. Po. Kjo, se u shkëput pak interneti dhe mendoja që e përfunduat mendimin tuaj. Papa Francesco thotë edhe që nuk duhet të lexojmë diçka me detyrim. Pra si ti bindjem të rinë që të lexojnë duke i drejtuar drejt dashurisë dhe pasionit për librin? Unë mendoj që të rritë nuk binden. Çfarë duhet të them me këtë? Është e vështirë që ti të kush dikuj në moshën 16-17 vjeçë, tani fillo dhe lexo. Unë mendoj që leximi është pjesë e kulturës që merret në fëmijëri. Në qoftë se
kjo ka nisur qysh në moshë të njom, në qofë se për dashuria për leximi, dashuria për librin ka nisur qysh në moshë të njom, pra kur kemi filluar me abetarin, kur kemi filluar me leximin, kur kemi filluar me hartimet, të paktën do të flas me termat moshës time, dhe qysh aty ose kemi pasur prindër, ose kemi pasur mësues, unë kam pasur mësues dhe prindër, sepse prindërit e mi ishin mësues, por kam pasur edhe mësues në letërsis që më kanë futur këtë dëshirë për të lexuar, sa që mbaj mend në klasë të 7, unë kam rregulluar bibliotekën e shkollës time dhe mësuesi kishte aq besim sa që mblente Chelsea-n dhe kisha kataloguar gjithë bibliotekën e shkollës në atë kohë. Dhe kështu që mendoj se është pak e vështirë, ndodh që një njeri fillon dhe lexon edhe në moshën 40 vjeçë, 50 vjeçë. Domthonë ndodh një vokacion i papritur, ndodhin këto gjëra. Por unë mendoj se është qysh në moshë të njom, sa më shumë kalon koha, aq më e vështirë është kjo, jo vetëm për sa i përket leximit, por në përgjithësi për shumë gjëra të tjera, sepse formimi i njeriu në një farë mënyrë ajo shtylla kurrizore e njeriu është deri në moshën 10 vjeçë, mund të themi kështu ndoshta, ëh. Pastaj ndërton mbi atë që ke krijuar deri në atë moshë. Prandaj që familjet, prindrit, mësuesit janë ata që qysh në shkollën fillore duhet të nxisin tek fëmijët dëshirën për lexim, që pastaj kjo të vazhdojë të rritet, të kultivohet. Megjithatë, nga ana tjetër mendoj se komuniteti, mendoj që institucionet e ndryshme, qoftë këto publike, qoftë këto private, qoftë këto iniciativa që bëjnë grupe të caktuara njerëzish pak kur fare interesi, mund të jenë nxitës të mirë të trive që të lexojnë. Rritet sociale, pa dashur të demonizoj rritet sociale sepse i përdorim të gjithë, në fakt edhe veten nga një herë e them me dhimbje, po marr një libër të lexoj dhe aty afër kam edhe celularin, domthonë enterpres leximin për të parë diçka në celular, një mesazh që vjen, një koment, një etj. Pra jemi kot themi që rrjetet sociale kështu ashtu i përdorim të gjithë, por në epokën e rrjeteve sociale një gjë ka ndodhur ama, që koeficienti i përqendrimit është ulur jashtë masës. Pra, 20 faqe libri normalisht duan gjysë ore që të lexojnë. Dhe rreth 40 faqe për një orë, maksimumi 50 faqe, një lexues i mirë. Unë arrit të gjej pak të ri sot dhe pak ndoshta edhe të moshës time që për një orë rresht të ndalen dhe të lexojnë diçka pa u shpërqendruar. Kjo është pak e vështirë, megjithatë nuk është e pamundur që edhe të rinjtë, adoleshentët tanë, të rinjtë universitarë ose jo, të nxiten drejt leximit. Edhe mund të stërviten kështu ndoshta për të shkuar drejt një kozgjatje më të gjatë përqendrimit. Nëse nuk lexojmë thot Papa, do të ngurtë të fëmijët. Po. Nëse nuk lexojmë thot Papa, vështrimi ndaj botës zvoglohet edhe angazhimet me të cilat kalojmë ditët, qoftë edhe bamirësia që mund të shihet edhe si ndoshta një punë shumë sublime, kthehet në një punë për t'u kryer. Çfarë duhet të kuptojmë prej kësaj? Leximi mund na ndihmojë që t'i bëjmë më me pasion punët e përditshme? Shiko, e para punës është e vërtetë që njerëzit që në përgjithësi nuk kanë, njerëzit që nuk lexojnë ose njerëzit që nuk punojnë, dembelat, në përgjithësi janë të dyja këto kategori të prirura drejt depresionit, ose depresionit intelektual, ose depresionit ekzistencial, sepse ti fillon dhe mbyllesh. Mbyllesh në mendime, mbyllesh në rrethin e gjërave, dhe aq obsesiv bëhet një mendim, aq obsesiv bëhet një realitet për rreth teje, sa që ti nuk do të dalësh më për tej. Në fakt, angazhimi me punën, angazhimi pra të dalësh, të merresh me diçka, të punosh, edhe kur nuk ke një punë, merru me diçka, si thot një shprehje e popullit, më mirë puno kot se sa rri kot.
Kështu edhe me leximin, shpeshherë nëse ne nuk marrim dorë një libër, nëse ne nuk lexojmë, nëse ne nuk interesohemi për atë që ka ndodhur, për kulturën e tjerë e tjerë, na duket ajo bota jonë e vogël se është e vetmja botë. Dhe ajo reduktohet aq shumë sa që mund të çojë drejt një vetvrasje intelektuale në një farë mënyrë, drejt një mbyllje intelektuale, drejt një ishullizimi të njeriu. Pjesa dytë e pyetjes pastaj që mund të ndodhi që pa një background të mirë intelektual është e vështirë që pastaj veprimi të jetë efikas. Ose mund të kthehet njeriu në një aktivist të papërmbajtur, në një ikës të vazhdueshëm, ëh? Kjo është e kundërta e asaj që thash për para, që domethënë bëj vetëm për të mos me qëndru me veten time. Hiki, vetëm gjej pretekst për me dalë nga shtëpia, për me marrë me diçka vetëm që mos qëndroj vetëm me veten time. Kurse një libër më ndihmon që të qëndroj me veten time dhe ndërkohë të jap edhe kuptim asaj që po bëj. Leximi është ai që më ndihmon të motivoj. Konkretisht është një shtytje edhe për veprimin tim dhe pastaj di ta përshkruaj, ta verifikoj veprimin tim dhe kështu krijoj një lloj procesi dialektik në cilin rriten, por pa një reflektim dhe leximi e sjell të reflektim, ajo që bëj mbetet thjesht aty dhe nuk ka efikasitetin e duhur. Në gjërat më të bukura në fakt që sugjeron letra është edhe që leximi na krijon distancën, ngadalësinë dhe lirinë e duhur për qëndrimin ndaj realitetit. Është një lloj sikur të themi që në një pikturë momentin kur largohemi pak ndoshta e shohim më qartë atë çfarë paraqet ajo apo jo. Po, shembulli i pikturës më duket një shembull i mirë. E shoh edhe në një këndvështrim tjetër, sepse një libër të detyron të ulësh në kulturë ose në karrike, të detyron të ta ndalësh në një farë mënyre atë frenetizmin e jetës, pra krijon atë ngadalësinë, sigurisht që krijon duke u marrë me librin krijon edhe atë distancë në një farë mënyre nga bota dhe fillon e shef edhe botën disi distancuar dhe shem më mirë kur je distancuar se sa kur je brenda diçkaje. Nga një herë ata që janë jashtë nesh na shohin më mirë se sa shohim ne veten tonë. Dhe sigurisht që duke hapur mendjen, duke hapur edhe zemrën, edhe shpirtin, njeriu fillon edhe çlirohet edhe nga shumë gjykime, paragjykime, mendime të ngurta, mendime të mbyllura dhe kështu ka një lloj lirshmërie më të madhe për të lëvizur brenda një areali, brenda një realiteti më të gjerë se sa vetë mendimet e tij, se sa vetja e tij. Është vërtet që libri, leximi e çlirojnë njeriu, i japin atij njeriu çliron energji dhe çlirojnë edhe njeriu për të pasur një vizion më të mirë dhe më të qartë të botës dhe të njerëzve. Dua të ndalem edhe një herë tek ndjeshmëria ndaj humanizmit që ushqehet me lexim. Pasi në këtë moment e shohim që stresin ja kalojmë miqve që kemi rreth rrotull apo familjes, duke kaluar kështu në efekt domino deri në luftra që po shkaktohen në botë dhe duket se kemi shumë nevojë për ndjeshmërinë ndaj humanizmit në këto momente. Po, duke qenë se jemi në këtë temë, unë mendoj që njohja në përgjithësi, pa dashur të bëhemi njostik, por bota e librit, bota e letërsisë, jep njeriu një këndvështrim tjetër. Mendoj e bën atë më të paqë dhe më afër njerëzve. Sigurisht. Mendoj që kemi nevojë ngjëherë të kalojmë streset edhe njerëzve të tjerë, sepse prandaj jemi me njëri tjetrin, prandaj dy persona duhen me njëri tjetrin, prandaj ekziston familja dhe njerëzit mbajnë peshën me njëri tjetrin, do ta mbajnë këtë peshë të njëri tjetrit sepse lehtësojmë edhe njëri tjetrin. Një njeri pa relacione është një njeri i mbyllur dhe libri sa të rëndësishëm të jetë nuk mund të jetë relacioni kryesor i joni. Është një nga relacionet tona, por jo relacioni kryesor i joni. Na ndihmon për të parë relacionet që ne kemi me njerëzit. Ama mendoj që nxit leximi, nxit në një kuptim të tjetër që kemi përballë, më të mirë dhe na
na ndihmon të jemi empatik ndaj projektimeve të tjetrit, dhe të jesh empatik do të thotë të jesh human. Shpresoj që kjo bisedë të ketë shërbyer qoftë edhe për ata që janë duke u nisur për pushime edhe nuk e kishin planifikuar marrjen e një libri me vete, ta marrin se ndoshta mund ta shijojnë gjatë kohës së pushimeve. Dhe kështu ndoshta kur të kthehen të lexojnë një tjetër e një tjetër. Shumë faleminderit për bisedën. Faleminderit juve për ftesën. Do të vijojmë të tjera informacione. Një artiste jemenase ka hapur koleksionin e saj të skulpturave me tematik luftën në Gaza. Veprat artistike janë një dokumentim i këtij konflikti që ka marrë shumë jetë njerëzish. Çdo gjë që ndodh në Gaza, artistja jemenase Amal Fadel i ka përjetësuar përmes disa skulpturave. Kjo është një formë që ka zgjedhur 40 vjeçarja për të dokumentuar ngjarjet në enklavën palestineze. Koleksionin e skulpturave ajo e ka quajtur Palestina dhe thot se të gjithë në Jemen dhe më gjerë janë prekur nga ky konflikt. Përsa i përket skulpturave të mia, ato janë të ndara në koleksionet të ndryshme. Koleksioni i parë quhet koleksioni i kërmjellit, por fillimisht e kam nisur me koleksionin e muzikantëve. Këtu është flauti, e kam fjalën për oud, një instrument arab me tela. Koleksionet e ndryshme u frymëzuan të gjitha nga realiteti aktual që po jetojmë. Unë i kam mëshiruar të gjitha ngjarjet që po jetojmë përmes veprave, të cilat janë simbolika me rëndësi, është shprehur ajo. Skulpturat e saj tregojnë një histori, një personazh apo një ngjarje që është bërë virale në media apo në rrjetet sociale. Nga fëmia Yusuf deri te kamera e reporterëve që mundohen të paraqesin çdo gjë që ndodh atje, janë historitë që përcillen përmes këtyre veprave të artit. Kam shkruar një numër historisht që ka ndodhur gjatë luftës aktuale, mes tyre shpirti tim dhe fëmia Yusuf. Kam përfshirë edhe një kamerë për të përfaqësuar gazetarët që përpiqen të tregojnë të gjitha faktet dhe shfarosjen që po ndodh në këtë luftë. Është shprehur 40 vjeçarja. Pasi zbuloi talentin e saj në vitin 2020, Fadel ka krijuar që atëherë disa koleksione skulpturash që portretizojnë çështje shoqërore në Jemen dhe përfaqësime kulturore, por lufta në Gaza e ka shtyr atë të ripërqendrojë vëmendjen e saj në veprat e frymëzuara nga palestinezët. Më tej në ditar do të ndiqni një krimi brenda familje ka tronditur kur nispolin. Konfliktet i kanë ndërprer jetën çiftit të bashkëshortëve Hysen dhe Shanois Majlaj. 69 vjeçari vrau me sëpat bashkëshortën e tij dhe më pas djali rrëzoi babain nga shkallët duke i shkaktuar vdekjen. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani reagon e zhgënjur nga trajtimi që i bën incidentit të saj në aeroportin e Shkupit kryeministri Albin Kurti dhe homologu i tij Mickovski gjatë konferencës për shtyp në Shkup pikërisht të Maqedonisë së Veriut. Sipas Osmanit ishte një propagandë kundër Republikës së Kosovës. Në asnjë aeroport nuk i kërkohet kryetarit të shtetit skanimi çantës, telefonit aq më pak të gjithë trupit thuhet në reagimin e presidencës.
Jemi kthyer sërish në ditarin e mesditës për të vijuar me të tjera informacione. Krimi i brenda familjes 4 ditur kohën spoljen konfliktet i kanë ndërprer jetën çiftit të bashkëshortëve Hysen dhe Shano Islamaj nga fshati Shalos i Konispolit. Mësohet se 69 vjeçari ka vrarë me sëpat bashkëshorten e tij dhe më pas djali i çiftit ka shtyrë të atin nga shkallët duke i shkaktuar edhe atij vdekjen. Krimi në familje ka shënuar sërish pasoja të rënda me dy viktima në një fshat të Konispolit në jug të vendit. Hysen dhe Shano Islamaj kanë mbetur të vdekur pas një konflikti mes tyre mëngjesin e kësaj të martë në banesë në fshatin Shalës të Konispolit. Nga të dhënat paraprake të policisë, mësohet se gjatë konfliktit, 69 vjeçari Hysen Islamaj ka goditur fatalisht me sëpat bashkëshorten e tij Shano Islamaj, duke e lënë të vdekur. Konfliktit dhe të bërtiturat u dëgjua në distancë nga djali i tyre, Klementini 40 vjeç, i cili ishte jashtë banesës, por nuk arriti të vinte në kohë për të parandaluar ngjarjen e rëndë. I indinjuar ku ka parë nënën e tij pa jetë, ai ka nisur të shtytë atin duke e hedhur nga shkallët e oborrit të banesës. Mësohet se rënja nëpër shkallë ka shkaktuar vdekjen edhe Hysenit. Sa kaq policia e mbërritur në vend ngjarje ka shoqëruar djalin e viktimave, Klementin Islamaj, dhe ka nisur marrjen e tij në pyetje për të zbardhur këtë ngjarje tragjike. Për momentin nuk bëhen të ditura motivet e konfliktit mes çiftit të bashkëshortëve Islamaj, që ka gjeneruar më pas deri në përdorimin e sëpatës nga 69 vjeçari ndaj gruas së tij. Qeveria amerikane është shprehur thellësisht e zhgënjur me ato që i ka cilësuar veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara të qeverisë së Kosovës kundër degëve të postës së Serbisë në veri të vendit. Policia e Kosovës njoftoi të hënën se kishte mbyllur 3 degë të postës së Serbisë në Mitrovicë të Veriut, 3 degë në Leposavić, 2 në Zveçan dhe 1 në Zubin Potok. Veprimet e pakoordinuara të Kosovës përballin shtetësit e Kosovës dhe ushtarët e KFOR-it me rrezik të madh, nxisin për shkallëzim të panevojshëm të tensioneve rajonale dhe minojnë reputacionin e Kosovës si partnere besueshme, ndërkombëtare thuhet në reagimin e ambasadës amerikane në Prishtinë. Në deklaratë është bërë thirrje qeverisë Kosovës që t'i jap fund veprimeve të njëanshme dhe t'i kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Po ashtu, BE-ja tha të hënën se veprimet e autoriteteve të Kosovës janë të pakoordinuara dhe se nuk mund të ofrojnë zgjidhje për këtë dhe çështje të tjera që i përkasin procesit të normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Zyrtarët policor bën me dije se kanë nisur aksionin policor pasi kanë marrë informacione se pikat postare operonin pa licencë dhe se nuk janë të regjistruar në agjencinë për regjistrimin e bizneseve në Kosovë. Myllja objekteve është dënuar ashpër prej zyrtarëve të postës së Serbisë, listës serbe dhe institucioneve shtetërore të Serbisë. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, reagon e pakënaqur nga trajtimi që i bën incidentit të saj në aeroportin e Shkupit, kryeministri Albin Kurti dhe homologu i tij Mickolski gjatë konferencës për shtyp në Maqedoninë e Veriut. Në një reagim të gjatë, zyra e shtypit e Osmanit tekson se presidentja e Republikës së Kosovës asnjëherë nuk ka tejkaluar apo ka shkelur procedurat, por ka respektuar rregullat ndërkombëtare, siç bëhet në të gjithë botën. Teksa rëndit një list të gjatë vendeve ku ajo ka vizituar gjatë mandatit të saj, sjell në vëmendje se pavarësisht rregullave strikte, asnjëherë asaj dhe një kryetar i shtetit nuk i është kërkuar skanimi i çantës personale dhe telefonit, e aq më pak gjithë trupit, sepse kjo në mes të tjerash do të nënkuptonte se janë duke e trajtuar shefin e shtetit, rrjedhimisht shtetin, si rrezik potencial për terrorizëm, nënvizon në këtë reagim presidentja. Ndaj, si pas presidencës së Kosovës, shprehin keqardhje, pikërisht e sheh si kontribut për propagandë kundër Republikës, mënyrën se si ky incident u trajtua në konferencën Kurti Mickolski. Ajo që ka ndodhur në aeroportin e Shkupit ka qenë shkelje e qartë e rregullave ndërkombëtare të njohura dhe të aplikuara botërisht, prandaj presidenca pret të njoftohet për masat e ndërmarra lidhur me këto shkelje, ashtu si që është potencuar edhe në notën e protestës të drejtuar nga Republika e Kosovës, thuhet në këtë reagim.
Në këtë moment, për zhvillimin e Kosovës, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Ideal Gola, fillimisht për ta pyetur për mbylljen e postave të përshëndes. Ideal, si dhe pse u mor ky vendim për mbylljen e postave pikërisht në veri të Kosovës? Përshëndetje edhe për ju në studio. Po, në bazë të dyshimeve të autoritetit të regulativ ekonomik dhe të komunikimeve elektronike dhe postare ARKEP këtu në Prishtinë, se posta e Serbisë po operante pa licencë dhe pa regjistruar në autoritetet e tjera të Republikës së Kosovës, ka kërkuar policisë së Kosovës që të ndërmarrë një operacion për të vërtetuar këto dyshime, gjë që sipas policisë janë vërtetuar dhe kanë çuar deri në mbylljen e 9 degëve të postës së Serbisë që kanë qenë 3 prej tyre në Mitrovicë të Veriut, 3 në Leposavić, 2 në Zveçan, ndërsa një tjetër ka qenë në Zubin Potok. Këto ka pasuar dhe themi një aksion tjetër që javë më parë me mbylljen e pikave të karburanteve, dhe themi të nxitura nga institucionet e tjera, por që sigurisht me arsyetimin e njëjtë se funksiononin pa licencat përkatëse të shtetit të Kosovës. Lidhur me këtë ngjarje, unë bërë dhe një parashtrim të informacionit që lidhet pikërisht edhe me reagimet apo edhe me mënyrën se si është interpretuar një vendim i tillë nga qeveria e Kosovës, por duat ndalem njëri pas tjetrit tek reagimet që janë bërë. Fillimisht tek reagimi i Beogradit zyrtar lidhur me këtë vendim për mbylljen e 9 pikave postare dhe për atë çfarë ata kanë shprehur pikërisht më një herë pas marrjes së këtij vendimi. Është e vërtetë që operacioni solli një sër reagimesh, jo vetëm në Prishtinë, por edhe në Beograd. Ka qenë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili e ka akuzuar, le të themi, kryeministin Albin Kurti me fjalët e tij të përhershme se po ushtron terror ndaj serbëve dhe që ka qëllime për t'i larguar ata nga Kosova. Gjithashtu ka thënë që me këto veprime Kosova është duke dashur të nxisë një konflikt të ri. Po thuaj se në të njëjtën linjë ka qenë edhe ashtu quajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, të cilat e kanë kujtuar se po shkelen në marrëveshjet e Brukselit, me cilin Kosova dhe Serbia duhet të diskutonin në lidhje me shërbimet e postës së Serbisë brenda territorit të Republikës së Kosovës. Gjithashtu ka pas një reagim edhe lista serbe, e cila funksionon dhe temë në të njëjtën linjë me vijat politike të presidentit Vučić në raport me Kosovën, të cilët edhe ata e kanë quajtur le të themi një terror ndaj serbëve dhe që kjo kanë kërkuar me sakt nga ndërkombëtarët që të reagojnë dhe ta ndalojnë kryeministin Kurti në këto politika sipas tyre që janë kundër serbëve të Kosovës. Cilat kanë qenë reagimet edhe nga politika brenda Kosovës, por gjithashtu sidomos nga aleatët, të cilët duket se edhe ky i shtohet atyre vendimeve që merr qeveria e Kosovës, që nuk është jo vetëm e koordinuar, që nuk është, por edhe nuk është e pëlqyeshme prej tyre. Është shumë e vërtetë kjo që thatë, vetëm pak ditë pasi ambasadorët të vendeve të Quintit dolën publikisht kundër hapjes urës së ibrit pasi qeveria shpalosi një plan me disa faza që ajo pretendonte ta ndërmerrte për hapjen e urës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar në lidhje me mbylljen e këtyre degëve të postës së Serbisë, duke thënë se ky është një veprim i njëanshëm që po rrezikon jetën e qytetarëve të Kosovës, por edhe ushtarëve të KFOR-it, duke kërkuar nga qeveria që të ketë koordinim me partnerët e saj strategjik. Po ashtu ka reaguar edhe Bashkimi Evropian që e ka quajtur veprim gjithashtu të njashëm të qeverisë së Kosovës dhe se kjo çështje duhet të diskutohet në Bruksel në kuadër të takimeve të dialogut. Madje BE-ja ka shprehur gatshme që ta vejë në rend dite në agjendë në takimin e radhës kurdo që të mbahet mes Kosovës dhe Serbisë çështjen e operimit të postës së Serbisë brenda territorit të Republikës së Kosovës. Po ashtu le të themi ka pasur reagime edhe këtu nga politika apo nga njohës të zhvillimeve të ndryshme, ka qenë ish kryeministri Ramush Haradinaj që ka akuzuar kryeministin Kurti se duke u përplasur kështu me SBA-t dhe vendet e tjera aleate të Kosovës po ndihmon agjendën e Serbisë dhe kështu po zbaton le të themi atë që dëshiron Serbia zhbërjen e shtetit të Kosovës.
Gjithashtu njësit këtu kanë frikë se tashme kjo qështi do të qenjë një përplasje të redhe do të lëj krizen mes qeverisë e Kosovës, kryeministit Albin Kurti dhe partnerëve ndërkombëtar që mund të themi të rrezikoj edhe në proceset e tjera, pasi ka qenë edhe vetë ambasadori i Gjermanisë Jon Rëde që ka thënë se këto veprime ndikojnë edhe në antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, pasi nuk mund të ketë përparim kur ka, le të themi, shkelje të tilla në teren. A kanë ardhur duke qenë më të qarta, ndoshta edhe më të ashpra reagimet e aliatëve si Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian vendim pas vendimi, duke nisur nga dinari, ju përmendët edhe hapjen e eurës mbi IBOR e gjithashtu tani edhe me mbylljen e këtyre pikave postare. Reagimet kanë qenë, le të themi, më të ashpra sidomos së Shteteve të Bashkuara në lidhje me çështjen e postës, por edhe në lidhje me urën e Ibris, pasi shqetësimi kryesor duhet të themi i vendeve të Kuintit, por edhe Bashkimit Evropian është fakti i tensionimit të situatës në teren. Ata nuk duan që të ketë tensione në veri, pasi zakonisht e dinë çfarë pasoja sjell ajo dhe ndoshta edhe ai përparim sa do i vogël që bëtë kryesisht për integrimin e serve këtu në Kosovë, pastaj i kthehet në pikën zero. Kjo le temi është shqetësimi kryesor i ambasadave dhe ambasadorve të cilët dalin kundër këtyre veprimeve të njashme, pasi i druen tensioneve në atë pjesë të vendit. Ndërkohë që qeveria ose kryeministri Albin Kurti, le temi nga brenda në zhvillimet politike, po akuzohet se këto veprime po i bën thjesht për fushatë zgjedhore. Ne tashme vetëm kemi hyrë në muajt e fundit të jetës se kësaj qeverie që të kryeministit Albin Kurtit, cili do të kërkoj sigurisht një besim për një mandat tjetër për ta udhëhequr Kosovën. Dhe kryesisht ka qenë partitë opozitare ato që kanë thënë se kryeministri Kurti nuk ka me çfarë të krenohet, prandaj i duhet të përdor kartën e veriut sikur por ushtron atje ligjshmëri apo sikur strukturat atje po funksionojnë normalisht. Po që si pas tyre po dëmtohen shumë raportet me aleatet strategjik të Kosovës. E qartë, dua që ta mbyll edhe me një tjetër pyetje me ty ideal sa i takon edhe protestës në Serbi, pikërisht nga shqiptarët e Preshevës, një protestë për identitet dhe dinjitet. Çfarë di më shumë për të? Është një protest i cili Këshilli Kombëtar Shqiptar, që është pra një, le të themi, një organizatë që mbledh shqiptarët që banojnë në Serbi, e kishte paralajmëruar me kohë për shkak të sipas tyre shkeljeve të vazhdueshme që u bën shqiptarëve të Serbisë, duke nisur me problemin më madhor që është ai i pasivizimit të adresave, duke bërë që në Bujanos, por sidomos edhe në Medvegj, shqiptarët të paksohen dukshëm në numër, që si pas tyre nuk paraqet një realitet, por është një politik e dirigjuar nga Beogradi dhe autoritetet qendrore. Ka pasur në vetëm në orët e fundit një njoftim, pra kemi një datë që është e hëna e 12 gushtit dhe protestat të të mbahet në qendër të Bujanocit. Për të gjithë këtë protest janë bashkuar partitë shqiptare që veprojnë në Serbi dhe si pas tyre do t'i bashkohen këtyre protest, kësaj proteste dhe gjithashtu kanë ftuar të gjithë qytetarët që të protestojnë për të drejtat e tyre si qytetarë të Republikës së Serbisë, por edhe të ndalohet shkelja e dinjitetit të shqiptarëve që jetojnë atje. Shumë faleminderit ideal për përmbledhjen që bërat zhvillimeve të fundit. Lëvizjeve të vendosje i ka kërkuar presidentes Vjosa Osmani që të flasë për dalimet që ka me kryeministrin Albin Kurti. Nga kjo parti, thënë se s'ka urgjent në caktimin e datës së zgjedhjeve ndërsa mbrojtën qëndrimin për hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicë. Lëvizja vetëvendosje i ka kërkuar presidentes Vjosa Osmani që të flasë për dalimet që mund të ketë me kryeministrin Albin Kurti apo ministrin e jashtëm Donika Gërvalla. Në konferencën e subjektit më të madh politik në Kosovë, në mbyllje të sesionit të kuvendit, u tha se dalimet mes krerëve nuk janë substanciale. Unë nuk besoj që ka dalime, nuk do duhet kishte, natyrisht, përsa kohë nuk janë artikuluar, nuk mund t'i diskutojmë në kuptimin asë dhe mediatikisht, sepse por unë besoj që nuk ka dallime substanciale. Duke cituar ligjin dhe duke arsyetuar mungesën e kryeministrit Kurti në takimin konsultativ për datën e zgjedhjeve, në
këtë konferencë u tha se i takon subjektit politik, cili ndërgon në takim të presidentit, ndërsa Lanta nuk kuptuar se ende nuk e ka dërguar datën e tyre të preferuar. I përket partive politike të përcaktojnë përfaqësuesit e tyre për të shprehur qëndrimin në këto takime. Konsultimet do të vazhdojnë, sepse ka afat ende në këtë drejtim. Unë kam qenë për një kohë të gjatë në Komisionin Qendror Zgjedhjeve dhe presidentja ka më shumë se një muaj në dispozicion për të zhvilluar konsultimet deri në saktimin e datës së zgjedhjeve. Po ashtu, unë mbroj qëndrimi Kurtit dhe për hapjen e urës së Ibrit, duke thënë se nuk ka asnjë argument për mbajtjen e urës mbyllur. Asnjë argumentim nuk mund të gjendet një kauzë mirëfillt për parandalimin e hapjes së urës. Flasim për lëvizjen e lirë dhe domosdoshmërinë e normalizimit të jetës në atë pjesë të Kosovës. Ura ka mbetur si sinonim i blokadës dhe si sinonim i një kuazi ndarje që është pretendu me u bo shumë vite ma parë. Me gjithat, të gjitha rreziqet cilat janë asociuar me mbylljen e urës, tashmë po i shohim se janë të eliminuara. Kundër hapjes së urës, e cila bashkon Mitrovicën, janë shprehur ambasadorët e vendeve të Kuintit, si dhe Bashkimi Evropian. Zhvillimet në Kosovë do të kemi mundësi që të diskutojmë me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Mirazim Kocsi. Zoti Kocsi, ju përshëndes, faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Fillimisht dua të ndalem te mbyllja e pikave postare në veri të Kosovës. Sipas jush, pse erdhi ky vendim dhe cilat mund të jenë edhe pasojat? I lutem nëse ka mundësi, nuk arrita të dëgjoj pyetjen. Patjetër. Po ju pyesja nëse vendimi për mbylljen e postave në veri të Kosovës 9 pika postare do të ketë edhe pasoja, dhe sipas jush pse erdhi ky vendim pikërisht në këto momente? Tani në bazë të reagimeve të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara dhe ambasadorit gjerman, ata nuk janë pajtuar me këtë veprim të autoriteteve kosovare, cilat thonë se kanë reaguar në bazë të për faktin që ato pika postare nuk kanë qenë të licencuara. Para tjetër, para serbe thotë se kjo ka qenë çështje dialogut në Bruxelles dhe se Kosova doja ka bërë shkelje të dialog, të marrëveshjeve nga dialogu. Por fakt është fakt që Kosova ka kërkuar që kjo çështje të debatohet në Bruxelles dhe se Serbia ka zhagitur. Pavarësisht kësaj dhe pavarësisht faktit se ku qëndron e vërteta, është fakt që aleatet tanë, sidomos Shtetet e Bashkuara, ishin shumë të ashpër në reagimin në raport me këtë veprim të djeshëm. Ju përkujtoj, ju e apostrofuat, ju e cituat ambasadorin amerikan, rallëherë në reagimit e ambasadës këtu në Prishtinë të Shteteve të Bashkuara, përmendet, apostrofohet termi zhgënjimi thellë, thellësisht të zhgënjyes veprimi i autoriteteve kosovare. Aty gjithashtu pohohet se me këtë veprim, siç thuhet të një anshëm, rrezikohen qytetarët, por edhe ushtarët e KFOR-it. Kosova minon stabilitetin rajonal dhe hum do të thotë në reputacionin e vetë ndërkombëtar. Janë kualifikime që rallëherë ambasada Shteteve të Bashkuara i ka apostrofuar në këtë formë kaq të ashpër, madje kisha përshtuar edhe një reagim tjetër që nuk është zyrtar, por që vjen nga Shtetet e Bashkuara, është ishte zyrtar i lartë i administratës Trump, Richard Brenner, që ju drejtua ambasadorit amerikan me këtë formulim. Letrat drejtuar Kurtit nuk bëjnë punë, duhet reagim tjetër, duhen masa tjera. Kam përshtypje se ka tensionim pak më të lartë, së rëndom në raportet e Kosovës me aleatët, sidomos me Shtetet e Bashkuara, dhe besoj se zyrtarët tanë duhen ta kenë parasysh sensibilitetin e çështjes dhe të ruaj një minimum të koordinimit me ta. Në reagimet të tyre potencohet për aspekti sigurisë. Do të nuk kontestohet arsyeshmëria dhe e drejta Kosovës që të reagojë, të bëjë veprime, por kontestohet aspekti sigurisë sepse preken do të thotë vetë ata. Ata kanë trupat veta ushtarake në veri dhe një konflikt eventual për cilin sot fletë Beogradi zyrtar, do t'i prekte edhe ushtarët e KFOR-it. Përndaj besoj
besoj që në këtë drejtim do të ketë kujdesin nga pala kosovare. Nga ana tjetër është evidente shtërpësia e mund të kuptoj reagimin e Shteteve të Bashkuara dhe e mirë kuptoj, por është evidente shtërpësia e Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi. Nuk ka prodhuar asnjë rezultat. Duhet mbetem pak të dialogut se vetëm edhe këtë fjalë. Patjetër. Dialog nuk ka prodhuar asnjë rezultat, ka prodhuar kriza ditore dhe ato pastaj kanë kaluar vendset merren me marrëveshjen franco-gjermane, çështja ka kaluar te menaxhimi ditor i krizave, siç është kjo e fundit. Dhe në fakt nuk është vetëm kjo e fundit, por dinari u bë pjesë e dialogut dhe pati edhe shumë takime që u përqendruan pikërisht te kjo. Nga ana tjetër tani Bashkimi Evropian propozon që edhe postat të përfshihen në tryezën e dialogut. Sa me vend ju duket kjo? Ju më herët sa po thatë që nuk po merren me thelbin e marrëveshjes, me thelbin e dialogut, por po merren me këto çështje ditore. Në marrë në parim, bartja e çështjes dinarit azem në Bruxelles nuk ka qenë dhe prim i dur, sepse dinari është përdorimi ose jo i dinarit në Kosovë është çështje ekskluzivisht e brendshme e Kosovës. Dhe është e pashpjegueshme që 25 vite pas çlirimit në Kosovë, në një pjesë të Kosovës të përdoret valuta e një shteti tjetër. Tani unë mendoj se qeveria e Kosovës ka bërë gabim taktik, strategjik kur ka pranuar që kjo çështje të bartet në Bruxelles, mendoj se është dashur të negociohet me aleatët tanë këtu në Prishtinë. Ka pasur oferta nga Escobar, por edhe nga ambasadori Hovenier, që ajo çështje në afate të zgjidhet pa u dërguar në Bruxelles. Mendoj se këtu qeveria e Kosovës ka gabuar dhe rrjedhimisht druaj se edhe çështje të tjera, siç është tani tentimi për në mënyrë të anshme, mund të rezultojnë me dërgim të kësaj çështjes në Bruxelles, që do të ishte sërish një dëm dhe gabim nga ana e palës kosovare. Pra, them që këto çështje mënyrë më produktive do të zgjidheshin në Prishtinë me përfaqësuesit e aleatëve tanë këtu në Prishtinë, pra me zotin Hovenier, me ambasadorin Rode edhe të tjerë, sesa të dërgohen në Bruxelles. Nuk ka arritur asnjë çështje Bruxelli deri më tani ta absolvoj, dhe nuk besoj se është në gjendje as këto çështje të absolvoj, për faktin e thjeshtë që ata janë të bllokuar për shkak të vetës, siç e dini, mjaftoni Hungarinë, vetë Hungarisë dhe e bllokon gjithë procesin. Pikërisht. Dua të ndalem pak tek këto veprime të njëpasnjëshme që faktori ndërkombëtar po i konsideron të njëanshme të Kosovës, duke nisur nga dinari, hapja e urës mbi lumin libër që gjithashtu u kundërshtua nga aleatët dhe tani vim edhe me mbylljen e pikave postare. Sa i ndihmojnë këto vendime marrëdhëniet? Dhe dua të ndalem pak edhe te fakti se ku e vendosin Kosovën në arenën ndërkombëtare? Unë mendoj se do të thotë kjo është çështja qendrore, pika qendrore e çështjes. Sa dhe a mundet Kosova pa bashkëpunim, pa koordinim me aleatët, me ata që e kanë ndihmuar në çlirimin e vendit dhe në shpallin e pavarësisë, të bëjë veprime të njëanshme pa dëmtuar esencën. Tani ne mbrëm patëm një reagim shumë të ashpër të njërit nga liderët e opozitës, zotit Haradinaj, i cili hiq më pak tha se do të asistoj, si përsa shumë e shkurtur, por nuk dua ta parafrazoj, bukfarisht tha kështu, vendimet e njëanshme dhe të pakoordinuar atë Albin Kurtit me aleatët janë shkatrimtare për Kosovën, politika ati po tim dhe për pjekje për zhbërjen e shtetit. Ky kryeministër është zhytur thellë në agjendën e Serbisë. Unë ta nuk dua të hy në për të elaboruar, do të thotë, sensin e kësaj deklarate, por nuk ka asnjë dilemë që veprimet të njëanshme pa koordinim me ata që ruajnë kufit e Kosovës sot mund të dëmtojnë seriozisht Kosovën. Dhe unë besoj, uroj që kjo këmbgulsi, kjo kokëforsi në veprime të njëanshme pa koordinim me aleatët kryesor të marrë fund dhe të filloj një fazë tjetër e cila do të ishte më produktive dhe më pak rreziqe për Kosovën. Aktualisht, unë
ndruajse tensionet e fundit mund të shpijë ndjer drejt një konflikti dhe pastaj shtrohet një pyetje shumë e natyrshme. A mund të kërkojmë mbrojtje? A mund të kërkojmë mbrojtje nga një ndonjë sulm ushtarake që mund të vijë nga Serbia? Kosova aktualisht ka potencial të bëjë ballë një sulmi paramilitar siç ishte ai në Banjs. Por nuk jemi sigur që Kosova mund të bëjë ballë një sulmi eventual më të gjerë nga Serbia. Prandaj supozoj, besoj, uroj që këto çështje të koordinohen me ata të cilët në një moment caktuar mund të vijnë në situatë të mbrojnë kufit të Kosovës. Dhe ata janë aliatët tanë, ata që kanë zhvilluar Kosovën dhe që kanë mundësuar shpallin e pavarësisë Kosovës. Duhet pragmatizëm më shumë pragmatizëm dhe koordinim me ta. Pavarësisht që në gjitha çështjet, në shumicën e çështjeve, qeveria e Kosovës ka të drejtë të shtrijë suverenitetin e veri. In fact, ju e përmendët edhe më herët që pikërisht këto vendime mund të çojnë edhe në humbje të mbështetjes ndaj atyre kërcënimeve që Kosova i ka përmendur vazhdimisht. Duhet ndalem tek ato që tham, vendime që shkojnë kundër edhe mbështetjes, kundër vullnetit, kundër mbështetjes pikërisht të këtyre aleatëve të mëdhenj që janë vendimi për dinarin, urën e ibrit apo edhe postat. Mos po përdoren si kartë elektorale nga Albin Kurti, duke qenë se jemi përpara një procesi zgjedhor. Tani, në rastin e bisedimeve rreth urës para 3-4 dite, kjo ka qenë, do thotë, kjo që ju thuni, kartë elektorale, kjo ka qenë argumenti i Clintit, ambasadori italian tazëm, botërisht para një muaji ose pak më shumë, hapur e ka thënë që janë kundër hapjes së urës, sepse ajo është duke u shfrytzu për qëllime elektorale. Rrjedhimisht, unë jam i bindur që ura do të hapet, do të një koordinim me ta, sepse aty do të hapet, por pas zgjedhjeve, pas kur do qoftë që mbahen ato. Në të kundër të në tentimi eventual i palës kosovare, që urën të hapë me çdo kusht, pa konsultim dhe koordinim me aleatët, ajo do të shkaktoj një konfrontim me NATO, sepse urën që përkujtoj e mbrojnë ushtarët e këforit dhe ata normalisht që nuk do të dorëzohen para çfarë do të qoftë mase ose turme që do të tentoj të bëjë një gjë të tillë. Unë e konsideroj atë shumë të rrezikshme dhe mbase momenti pikën më të ulët në raportet e Kosovës me Bashkinë Ndërkombëtare dhe nuk besoj që mund të ndodhë një gjë të tillë. Do të ishte tentimi njërë të njanshme dhe konfrontimi eventual me këforin do të ishte vetëvrasje për Kosovën dhe unë uroj që kjo jo vetëm të mos ndodhet, po as të mos mendohet një gjë të tillë. Nga ana tjetër, supozoj pres që këto çështje të mos përdoren si karta elektorale. Nuk janë çështje vitale të sovranitetit të Kosovës, çështje që duhet të përdoren në fushatat zgjedhore. Është rrezikshme sepse edhe krijon eufori në popullat dhe kemi një dozë euforie në opinion do të thotë përmes të çastjes një çastje populiste është krijuar do të thotë një disponim mos të them antiperëndimor, por një disponim jo i mirë në raport me aleatët tanë, cilët në fund të fundit nëse do të ndodhë, uroj të mos ndodhë një konfrontim me gjërë ndërmjet Kosovës dhe Serbis, ata do të jenë garantues të kufive të Kosovës. Kosova ende nuk ka ushtri të vetëm të formuar. Ajo do të përmbyllet në vitin 2028. Kreç farë mund të bëjë Kosova është të rezistoj dhe një surm të përmasave të Banjskës. Këtë mund të aboj, por jo dhe më shumë, sepse thjesht nuk ka ushtri, nuk ka kapacitete. Në qartë. Në fakt, në qofë se do këthehemi në fillim të mandatit të zotit Kurti, a i ka thënë që dialogu nuk e ka prioritet, po duket se gjatë gjithë qeverisjes së tij, ajo ka qenë edhe thembra Akilit, po edhe pika që i ka marrë më shumë vëmendjen e punës së tij në krye të qeverisë, duke pasur edhe këto vendime që deri diku kanë rrezikuar edhe marrëdhëniet me ndërkombëtarët. Duke qenë se jemi përpara zgjedhjeve, si shihni edhe këto veprime të zotit Kurti pikërisht gjatë mandatit të tij dhe a ishte pikërisht dialogu që u bë prioritet me apo pa dëshirën e ti?
Dialogu nuk besoj që ka, ju e thatë shumë bukur, dialogu ka qenë pika 7 ose 8 në ranglistën e prioriteteve të tij qeveritare. Dialogu i është imponuar zotit Kurti, sepse ai ka trashëguar një situatë politike atë që do të thotë edim. Marrë në tërsi, ai në parim ka pasur të drejtë, sepse dialogu Kosovë-Serbi në këto 2-13 vite, jo vetëm që ka qenë i huqur, por nuk ka prodhuar stabilitet, përkundrazi, thash pak më parë, ka prodhuar kriza më të mëdha ose më të vogla, dhe përballë tyre një bashkim evropian jo unik dhe me mekanizmin e vetës brenda vetvetes nuk ka arritur të bëjë asgjë. Dhe në këtë kuptim kryeministri Kurti dialogu i është imponuar, por tani kemi një diçka tjetër, do të thotë kryeministri Kurti tani jashtë dialogut tenton të krijojë situatë të re faktike në terren. Unë përshëndes përpjekjen e tij për të ndryshuar gjendjen në veri, sepse nuk ka qenë mirë dhe ende nuk është mirë, do të thotë por quhet situatë normale ekzistimi i strukturave paralele serbe në veri, po them ajo në disa segmente, sidomos tani rreth urës, duhet të jetë koordinuar me aleatët tanë, sepse po përsëris tërësin territoriale, integritetin territoriale, sovranitetin e Kosovës e mbrojnë forcat e forit. Kosova ende nuk është aftësuar që vetë të mbëjë një gjë të tillë. Rrëdhimisht është absurde që të ndërmarrësh veprime politike në një rand të pakoordinuara me aleatët perëndimor dhe pastaj në rrethana krizet kërkosh ndihmën e tyre dhe kërkosh mbrojtjen e suverenitetit të vendit. Njëra dhe tjetra nuk shkojnë dhe unë besoj uroj që kryeministri Kurti por edhe faktorët e tjerë politikë në Kosovë ta kenë parasysh të rrethan e cila mund të shkaktoj probleme të mëdha në Kosovë, sidomos në periudhën e ardhshme. Më herët me kolegun Ideal Gola pata mundësi të flasim edhe për një protest të paralajmëruar nga shqiptarët e Preshevës në datën 12 gusht. Çfarë mendoni që do të sjellë një protestë e tillë në Serbi nga shqiptarët, zoti Kaci? Unë them që ata kanë të drejtën të ngrisin zërin e tyre, sepse u janë bërë shumë padrejtësi, do të thotë, qoftë me adresat, qoftë me aspektet tjera, nuk jam i sigur që mund të sensibilizojnë çështjen dhe mund të japin pretekst të kryeministrit Kurti dhe Kosovës që çështjen e tyre ta vënë, të kërkojnë spaku ta vënë në tavolinë e bisedimeve në Bruksel, sepse ka qenë çështje që është dashur të ngritet edhe më herët sirë, që bazë e reciprocitetit. Është absurde që për serbet në veri të ketë një çështje kriteret tjera dhe për shqiptarët në luginën e Preshevës të ketë kriteret krejtësisht tjera. Unë mendoj se ai mund të jetë rast i mirë që para kosovarët të angritë të qështë dhe të kërkoj që edhe që është e luginës e Preshevës të trajtohet në bibazët e reciprocitetit ashtu si që trajtohet që është serbe në veri dhe supozoj se mund të aforcoj pozicionin negociator të Kosovës në Bruxelles. Zoti Koci, duhet ndalem edhe një çështje tjetër. Duket se Vjosa Osmani edhe njëherë ndihet e lënë në balt, nëse mund ta themi kështu, në thonjë za nga Kurti gjatë takimit që pati me kryeministrin e ri Maqedonas në Shkup. Si e pat të gjithë këtë situatë, reagimin që bëri zoti Kurti apo mos reagimin e tij dhe nga ana tjetër edhe një deklaratë të gjatë të presidencës sot pikërisht për të komentuar atë takim, ku siç duket nuk mori atë çfarë priste nga takimi. Tani, reagimi i zonjës Osmani është i drejtë. Ne kemi të bëjmë me skandal, do të thotë, në aeroportin e Shkurt. A e pa asnjë dilemë, kemi pasur një skandal, sepse t'i kërkohet presidentes se një shteti të dorëzoj telefonin, i cili mund të ketë edhe sekrete shtetërore, është vërtet skandal. Mund mendoj se ajo ka bërë shumë mirë, që nuk ka pranuar në asnjë rrethan të dorëzoj telefonin, por dhe reagimi i djeshëm i kryeministrit Mickovski nuk ishte korrekt. Ai vërtet kërkoi shfaqje keqardhje,
shfaqje dhe gatishmërinë që ta shoqëroi presidentin në raste të tjera në aeroportin e Shkupit, por nuk kërkoi falje dhe vazhdoi me logjikën që ende është duke u hartuar një raport për këtë rast. Por njëkohësisht dhe lexuam, kuptuam se ishte ngritur kallëzim penal për punëtorët e sigurisë të kryetarit të kuvendit të Maqedonisë. Do të thotë kemi një njërën anë, kemi azhuritet të jashtëzakonshëm për të ngritur kallëzim penal kundër punëtorëve të sigurisë shqiptare, do të thotë që kishin shkuar për të marrë në mbrojtje presidentin Osmani, dhe në anën tjetër thuhet që raporti ende është në finalizim e sipër dhe se duhet pritur. Mendoj se nuk ishte korrekte nga ana e kryeministrit të Maqedonisë, por kjo mua nuk me befason sepse në Maqedoni tani kemi një formacion tjetër. Atje më nuk është presidenti Pendarovski dhe LSDM-ja, është një formacion tjetër me një president tjetër, zonjë tjetër, e cila ka qëndrime të tjera, do të thotë. Kjo qeveri në Maqedoni është evidente ka qëndrime të tjera, jo vetëm në raport me Kosovën ose çështjen shqiptare, por edhe në raport me çështje të tjera rajonale dhe ndërkombëtare. Dhe unë nuk jam optimist se raporti të Kosovë-Maqedonisë do të mbeten siç kanë qenë deri më tashti, presë ashpërsim dhe tensione të tjera në raportet Shkup-Prishtinë, ndërkaq që reagimin e sotëm të presidentes e mendoj se ishte i qelluar, ajo është në të drejtën e saj sepse i është kërkuar diçka e pamundur. Nuk mund të dorëzohet telefoni një presidenti në policisë së një shteti tjetër. Edhe një pyetje të fundit, sa i takon marrëdhënieve midis presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti, është ky edhe një tjetër moment që flet për po themi ashpërsimin e gjuhës apo edhe ndasive që gjejnë me njëri tjetrin, një shkëputje të marrëdhënies mirë që patën në fillim në momentin kur morën mandatet? Absolutisht. Kumtesa e sotme nga presidenca më shumë godet kryeministrin Kurti se sa palën Maqedonas. Do të është polemik me kryeministrin Kurti. Ne këtë e pamë edhe para një kohë në ballafaçimin në një konfrontim ndërmjet ministres e jashtë me Gërvalla dhe presidentes, nuk kishte të bënte me raportin Gërvalla-Osmani. Kam përshtypjen që kemi të bëjmë me një tensionim të raporteve Kurti Osmani. Unë kam përshtypjen që ata kanë dallime konceptuale dhe jo vetëm tani, por në një kohë më të gjatë, dhe këto dallime konceptuale kanë bënë kryesisht me marrëveshjen franko-gjermane. Presidenti Osmani ka pasur çështje tjetër, ajo botërisht ka ofruar që asociacionit të bëhet në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pastaj më tani vonë para një muaji kërkoi që dhe marrëveshja franko-gjermane në si tërësi do të thotë, nëse nuk do të ketë përgjigje nga ana e servisë, të jetësohet një rrugë jashtme duke kërkuar garanca të sigurisë dhe përfshirje të Kosovës në organizatat ndërkombëtare deri në NATO. Pra kemi dy çështje të kundërta në raport me marrëveshjen franko-gjermane dhe unë mendoj se këtu qëndron burimi i mospajtimeve në raportin e presidentes me kryeministrin. Në zgjedhjet e ardhshme pritet mos ketë alianca koalicione më mes palëve? Nuk besoj, sepse zoti Kurti e ka të qartë që partia Guxhot, cilën e ka kryesuar zonja Osmani, nuk është më nën kontrollin e saj. Bashkëkryetarja Gërvalla praktikisht e ka braktisur presidentën dhe ai e ka të qartë që zonja Osmani më nuk i duhet sa i përket votës, nuk i duhet në zgjedhje, dhe kam përshtypjen që edhe ky është një nga faktorët që ka shkaktuar përplasjen. Do thotë ai nuk e llogarit më si presidente të ardhshme dhe as më pak nëse do të ketë koalicion vetëvendosje PDK, siç është spekuluar kohë më parë. Në atë kombinim nuk do të ketë hapësirë për presidentin Osmani dhe besoj që edhe kjo është një nga faktorët që ka shkaktuar ftohjen e raporteve të tyre të ndërsjella. Zoti Kocio, ju falenderoj shumë për përgjigjet tuaja, për kohën që na vut në dispozicion për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të kthyer pas pak në Ditarin e Mesditës.
Jemi kthyer në ditar për të shkuar dhe për të ndjekur drejt për drejt sekretarin e çështjeve ligjore në Partinë Demokratike i Vikason një deklaratë për mediat pas zgjedhjeve në Himar dhe denoncimet për pronat e familjes kryeministrit. Por në vjedhje gjithmonë ngelet një këmbë jashtë, sidomos kur hajdutët janë mbi 2 metra. Në një deklaratë që zgjatej shumë, Edi Rama mundohej të mbulonte diellin me shosh, por në fakt binte brenda me 2 këmbët. Siç bën zakonisht, ai citonte veten, por asnjë dokument kadastre të vjetër apo të ri, dhe aq më pak ndonjë dokument shpronësimi, nuk nxori dot si dëshmi se 224.000 metra katror tokë në zonën më turistike dhe më panoramike të Bregut ishin të klanit Rama. Në këtë mënyrë, ai pranon se nuk ekziston asnjë akt regjistrimi kadastral që të faktoj se toka prej 224.000 metra katror në zonën më panoramike dhe më turistike të Bregut është Gjysh Petros dhe Barba Pilos. Po kështu ai pranon se nuk ekziston asnjë akt shpronësimi të 224.000 metra katror tokë të Petro dhe Spiro Kolekës që të provojë se kjo tokë ka qenë ndonjëherë e tyre. Rama lodhet shumë për të mbushur mendjen vetes se edhe familjarët po i han kumbulla pas shpine, por nuk lodhet fare duke dezinformuar. Aty ku thotë se qeveria e tij ka miratuar ligjin e pronave, i cili nuk e njeh vendimin e gjykatës si dokument origjine, mashtron. Ky parashikim ligjor është futur qysh në vitin 2006 me një amendim të qeverisë Berisha. Ai tregon në Google Maps se ku është maja e kolekave, për të dhënë përshtypjen se është larg nga deti, por nuk tregon asnjë nga hartat që kanë përdorur kushërinë e vet dhe ndjera nëna e tij pal në gjyq, madje as gjykata e apelit për të pozicionuar pronën. Vetë kuptohet, Rama fshe hartat se i del në shesh maja e mashtrimit. A i thekson me forcë faktin se është pyll dhe kulot, ndërkohë që zëri kadastralit gjitha pronave aty, sipër dhe poshtë rrugës, derin det, është pyll dhe kulot. Edhe këtu devion dhe gënjen, sepse edhe nëse janë pyll dhe kulot, nuk do të thotë se janë larg Bregut. Shumë prej rezorteve në Bregdetin e Jugut janë ndërtuar pikërisht aty ku më parë kanë qenë pyje dhe kullota. Në 224.000 metra katror tokë të marrë nga Rama, nëpërmjet nënës tij të ndjerë apo endrit, mbi 13 hektarë sipas VKM-s janë poshtë rrugës kombëtare, pra afër detit. Ajo që dihet është se në gjithë shtrirën e Bregdetit, 13 hektarë poshtë rrugës nacionale Vlorë-Himar, të kategorizuara si kullota dhe pyje, kanë mbetur vetëm te kanioni GPS. Edi Rama mund të angazhohet me fjalor ordineri për të mbuluar vjedhjet si kryeministër. Me sa duket, ashtu si që fut, në përmjet sharjeve dhe mashtrimeve, ashtu edhe do të dal nga politika. Me ndryshim në vetëm, se u fut duke sulmuar pushtetin e tjerve dhe do të dal duke mbrojtur korrupsion në vetë dhe të familjes biologjike dhe politike. Partia Demokratike i ka bërë publike dokumentet dhe i mbetet spak që t'i marrë ato dhe të nisë hetimet. Nëse përtojnë, nuk u amban, apo e konsiderojnë krim intelektual të vështirë për t'u hetuar, apo si pretendojnë nuk kanë staf, u a bëjmë ne gati si që kemi bërë me qindra dosje tjera. Nëse shpresojnë se do t'u atëshoj taulanti edhe këtë denoncim, është tjetër punë. Ju faleminderit. Një manual për policët e burgjeve për qendrat e pritjes e emigrantëve në Gjadër dhe Shëngjin është publikuar nga mediat italiane. Sipas 14 pikave efektive që të ruajnë emigrantët, nuk duhet të flirtojnë me gratë shqiptare. Kafenet duhen pikërisht, kafen duhet ta pinë ulur dhe të kenë kujdes me gjuhën pasi të gjithë shqiptarët e njohin italishtën. Qendra e pritjes e emigrantëve në Lezhë pothuajse është gati dhe nga Italia konfirmohet se 20 gushti do të jetë data kur vjen kontingjenti i parë. Ndërkohë më 1 shtator pritet që të jetë hapja e qendrës në Gjadër. Sipas përditshmes italiane La Repubblica, për efektivet e policisë italiane që do të shërbejnë në këtë qendër, ka dhe një rregullore strikte me 14 pika, ku bien në sy disa prej tyre. Kështu për efektivët apo dhe ato të Guardia di Finanza nuk duhet të shoqërohen me gratë shqiptare, sepse nëse shihen nga bashkëshortët e tyre, mund të reagojnë keq. Një tjetër pikë është dhe ajo e konsumimit të kafes, e cila duhet të bëhet ulur dhe jo në banak, ndërsa veshjet duhet të jenë modeste, pasi lakurisësia në publik është e papranueshme. Sipas rregullores së hartuar nga fqinjet italian, Shqipëria është një vend i sigurt,
Da i duen shmangur mos besimet për vendin ton, dërsa toleranca fetare mbi zotron. E shkësaj, autoritetet italiane janë kujdesur të japin dhe këshilla për punojnësit e tyre si për kursin e këmbimit, ku paralajmërohen për shkëmbimin e euros dhe se do të humbasin 0.29 cent prej saj. Sipas tyre, në pikën 10, karburanti, veçanërisht nafta, ka një kosto më të lartë në krahasim me atë në Itali, ndërsa duhet të kenë kujdes në përdorimin e automjeteve për shkak të kushteve të pasigurta të rrugëve. Në fund, në pikën 14, italianët janë kujdesur dhe për gjuhën, teksa lajmërojnë karabinierët i kushtojnë vëmendje mënyrës se si flasin, pasi pothuajse të gjithë shqiptarët e din mirë italishten. Teksa bëhet gati për reprezaljen kundër Izraelit, Irani duket se i ka kërkuar Rusisë të ndihmojë me sistemet e mbrojtjes ajrore. Sipas mediave amerikane, armët ruse po mbërrin në Teheran. Pas një takimi të presidentit Biden me krerët e lartë të sigurisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës thanë se po punohet intensivisht për të parandaluar për shkallëzimin. Irani ka kërkuar sistemet e avancuara të mbrojtjes ajrore Rusisë, teksa përgatitet për një reprezalje të mundshme kundër Izraelit. Pas vrasjes e liderit politik të Hamasit Ismail Hanije, lajmin e bëjnë të ditur mediat iraniane të cituara nga New York Times. Sipas të përditshmes amerikane, dy funksionar iranian, mes të cilëve një pjesëtar i gardës revolucionare, kanë konfirmuar se Moska ka nisur të transferoj sistemet e mbrojtjes, përfshirë radar dhe bateria antiajrore. Teksa alarmi për një sulm akmarrës nga Irani mbetet i lartë, presidenti amerikan Joe Biden u takua me ekipin e sigurisë kombëtare. Biden tha se ishte informuar mbi përgatitjet për të mbështetur Izraelin, ndërsa sekretari i shtetit Antony Blinken bëri me dije se autoritetet ishin vënë në garë me kohën për të parandaluar për shkallëzimin. Jemi të angazhuar në diplomaci të ethshme dhe jemi vënë në garë me kohën me qëllimin e vetëm për të shmangur për shkallëzimin. Të gjitha palët duhet të përmbahen dhe të ndërmarrin hapa për të zbutur tensionet. Për shkallëzimin nuk është në interesin e askujt. Do të çojë në konflikte e dhunë të mëtejshme. Tensionet rajonale arritën majat javën e kaluar pas vrasjes e liderit të Hamasit Hanije, për të cilin Teherani fajson Izraelin dhe ka premtuar një akmarje të fort. Një numër vendesh përfshirë SBA-n dhe Britaninë e Madhe kanë paralajmëruar qytetarët e vetë të largohen edhe nga Libani, ku druen se Hezbollahu, një milici e mbështetur nga Irani, mund të luajë një rol të rëndësishëm në përgjigjen e Teheranit. Gjatë takimit të zhvilluar të hënën, Biden u informua se koha dhe natyra e sulmit iranian mbeten të paqarta. Një ditë më herët, Blinken u tha homologëve të gështatës se Irani dhe Hezbollahu mund të sulmonin brenda 24 deri 48 orëve. Njësër kompanisë ajrore kanë anuluar fluturimet në rajon, me Gjermanen Lufthansa që pezulloi çdo fluturim për në Tel Aviv, Teheran dhe Beirut deri në 12 gusht. Në mesin e tensioneve të larta që kanë përfshirë lindjen e mesme, të paktën 5 pjesëtarë të personelit amerikan u plagosën në një sulm kundër një baze ushtarake në Irak këtë ditën e hënë. Dy raketa katyçua u lëshua në bazën ajrore Al-Asad në Perëndim të Irakut, bën me dije dy zyrtarë të sigurisë irakiane. Nuk është e qartë nëse sulmi lidhej me kërcënimet e Iranit për të akmarr ndaj vrasjes politik pikërisht edhe të liderit politik të Hamasit Ismail Hanije. Zyrtar amerikan që folën në kushte anonimiteti thanë për agjencinë e lajmeve Reuters se një prej amerikanëve të plagosur kishte marrë lëndime serioze. Të martën Bagdadi tha se dënonte çdo veprim të pamatur që shënjestronte bazat irakiane, misionet diplomatike dhe pozicionet e forcave të koalicionit që drejtohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një telefonat të zhvilluar gjatë së hënës, sekretari i mbrojtjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Lloyd Austin dhe ministri i mbrojtjes së Izraelit u dakordsuan se sulmi shënonte një përshkallëzim të tensioneve në rajon. Kievi është zgjuar nën sirenat e alarmit këtë të martë pasi Rusia lëshoi breshëri raketash e dronë në shmbrojtja ajrore, rrëzoi vjetra prej tyre duke parandaluar viktima të mundshme, ndërsa qindra njerëz u strehuan në metrot e qytetit. Alarmet ajrore janë dëgjuar në kryeqytetin e Ukrainës Kiev. Shpërthime të forta u dëgjuan në qendër dhe në lindje të kryeqytetit Ukrainës. Një sërsulme ajrore të dirigjuar nga Moska kanë detyruar civilët të strehohen nëpër metrot e qytetit.
Mbrojtja ajrore është aktivizuar në Kiev, qëndroi në strehimore. Ishte ky mesazhi i kryetarit të Bashkisë së Kievit Vitali Klitschko në Telegram. Rusia ka goditur qytetin Verilindori, i cili shtrihet më pak se 30 km nga kufiri i saj që nga fillimi i pushtimit të saj në Shkatëplot në shkurt të vitit 2022. Mbrojtja ajrore e Ukrainës rrëzoi dy raketa balistike Iskander, dy raketa kruiz KH-59 dhe 15 dronë sulmues të nisur nga Rusia. Krejoi autoriteteve ushtarake të Kievit tha se sipas raporteve paraprake nuk ka pasur dëme apo viktima. Njësitë e mbrojtjes ajrore të Ukrainës po operonin në qytet dhe në rajonin përreth Kievit, thanë autoritetet e Kievit në deklaratat në aplikacionin Telegram. Nga ana e tyre, rojet kufitare ruse kanë zmbrapsur tentativën e dështuar të trupave ukrainase për depërtim në rajonin e Kurskut, ku si pasojë e bombardimeve të forcave të Kievit kanë mbetur të plagosur 5 civil, duke përfshirë dhe 3 fëmijë. Sa kaq, shefi i shtabit të përgjithshëm të Rusisë, Valeri Gerasimov, ka inspektuar forcat ruse në zonën e luftimit në Ukrainë. Lajmi është bërë ditur nga Ministria e Mbrojtjes ruse. Ministria ruse e Mbrojtjes, theksuesi Gerasimov, mori raportet e fundit nga komandantët dhe caktoi detyra për veprime të mëtejshme. E ndërsa Rusia nuk ka arritur ende ndonjë përparim strategjik, forcat e saj kontrollojnë gati 1/5 e Ukrainës. Ambisat e Voskopojës kanë nisur që tani përgatitjet e zejreve për periudhën e dimrit, i cili fillon shpejt dhe largohet vonë në fshatin turistik. Përveç se për familjet e tyre zejret bëhen edhe për turistët, të cilët përveç trashëgimisë kulturore dhe natyrës e preferojnë Voskopojën edhe për ushqimet tradicionale. Ndërsa shumica e njerëzve mendojnë ende si të shpëtojnë të nxehtit që ka pushtuar vendin këtë verë, anvisat e Voskopojës kanë nisur përgatitjet për stinën e dimrit. Jorgjin dhe Ilirikën i gjejmë në pragun e oborrit, duke përgatitur petkat. Një nga ushqimet që përfshin zahiret që përgatiten për dimër. E ndërsa në zonat e tjera malore, ku dimër fillon shpejt dhe i konvon, anvisat i përgatisin zahiret për familjet e tyre. Në fshatin turistik të Voskopojës, zahiret e dimrit përgatiten edhe për vizitorët e shumët, që nuk mungojnë as në stinën e dimrit. Dhe për këtë, anvisat ka nisur që tani nga puna, për të përballuar kërkesat e shumëta që kanë. Jo, unë kam për njerëzit tim, kam për osira, për lokale, që më për osira. Po dhe tuaj, kanë marë grekë, gjermanë, franceze, kanë marë... Se ata i thonë pasta. Nuk i thonë dinat, apetka dhe... Qarë thonë kër i provojnë për lokale të kënaqen, ju përqenë një gjithë tradicionale që ata nuk e kanë. Këto janë prodhuara nga duart, jo nga fabrikat. Bejmë petka, trahan, bejmë që... I kemi për dimër këto, në këto kohë beari, i bejme. E që kur kam tjene vogël, që 15 vjeq më kam mësuar mamajat. Në Voskopojë kanë kuptuar që përveç trashëgimisë kulturore me kishat e vjetra dhe natyrën e mrekullueshme, një pjesë e kënaqësisë së vizitorëve janë edhe ushqimet. Dhe për këtë arsye, ato po përpiqen që gatimet tradicionale ti trashëgojnë, por brezi i ri nuk duket edhe aq interesuar. Meren me studime, meren me pushimet e shkollës, në plazhet, këto gjërat, kur i thonë, të rinisë të sotme. Për të ngrenë duan, për të ngrenë, po për të munduar duart, nuk e kanë kashme, qef. Në fakt, restorantet e Voskopojës që tani kanë filluar të asin vështirësi në sigurimin e ushqimeve tradicionale të zonës. Pasi nga viti në vit, sasit e prodhuara nga anvisat po bëhen më të pakta. Motej në ditarë do të ndishtë por i thejë qetësia në tregjet globale pas fortunës së djeshme, por frika për një 2008 të dytë qëndron. The Economist këshillon investitorët për fshirat atë pasurive të patundshme të kenë kujdes me argumentin se marrëzia e verës është këtu.
Jemi rikthyer në ditarin e mesditës në Adysjenen. Fitoria e Evangjel Tavos në zgjedhjet për bashkinë e Himarës ka lënë të pakënaqshur Atinën. Burime diplomatike për mediat fqinje bëjnë me dije se politikanë të ndryshëm grek kërkojnë të vënë në dyshim integritetin e procesit zgjedhor të së dielës duke i kujtuar Shqipërisë integrimin evropian. Fitoria e kandidatit të Partisë Socialiste Vangjel Tavo ka sjellur reagime nga politikanë të ndryshëm të Greqisë, të cilët kontestojnë fituesin e zgjedhjeve në Himar, duke u bazuar në argumentin e opozitës shqiptare. Media e njohur greke e Kathimirini citon burimet të saj diplomatike, të cilat përpiqen t'i kujtojnë Shqipërisë rrugën europiane dhe zbatimin e rregullave të përbashkët të Bashkimit Evropian për integrimin e procesit zgjedhor. Ankesat e bëra nga pjesëtarët e pakicës etnike greke në Shqipëri, për kushtet në të cilat u mbajtën zgjedhjet e pjesëshme në Bashkinë e Himarës, veçanërisht pas muhimit të së drejtës kushtetuese për të votuar mira njerëz me pretekstin e skadimit të kartave të tyre të identitetit, ngrenë dyshime serioze për integritetin e procesit. Burimet e cituara nga Ekathimirini e lidhin procesin e zgjedhjeve të Himarës me rrugën europiane të Shqipërisë. Ata shkojnë edhe më tej kur paralajmërojnë një të ardhme të pasigurt për Shqipërinë. Nuk dihet se çfarë do të sjellë ardhmja, por shumë na thin. Besojmë se edhe pas lirimit të pashmangshëm të Belerit, Greqia duhet të mbajë një qëndrim parimor. Dhe kjo përkundër faktit se rrethanat aktuale kërkojnë ruajtjen e kapitalit diplomatik për shkak të zhvillimit paralel të krizës me Maqedoninë e Veriut, citon Ekathimirini. Vangjel Tavo fitoi Bashkinë e Himarës me 58.62% të votave, kundrejt 21.38% të Petraj Gjikuris, kandidatit e opozitës shqiptare. Por i kthehet qetësia në tregjet globale pas furtunës së djeshme, pas rënjes së më të fortë që nga viti 1987, bursa japoneze e tregut të aksioneve Nikkei nga ku nisi zinxhiri i frikës u zgjua të martën me rritje të fortë, por skenari i qetësia përpara stuhisë mund të marrjet. E përjavshmja britanike The Economist të këshillon investitorët përfshirë ata të pasurive të patundshme të kenë kujdes me argumentin se marrëzia e verës është këtu. Nga një ditë ngrohtë vere drejt një vjeshte të hënë në qetësi 24 orë më pas, por me frikën gati në panik për një krizë globale në horizont. Nga Azia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përfshirë Evropën, tregjet financiare në veçanti dhe bota në përgjithësi mbesin të shqetësuar. Pas rënjes më të fortë që nga viti 1987 me plot 12.4%, bursa japoneze tregu të aksioneve Nikkei, nga ku nisi zinxhiri i frikës, u zgjua të martën me 10.23% apo 3217 pikë rritje. Tregu çakordohet në momentin kur nuk e ka gjë të qartë. Kur e ka të qartë disi ta pricing, i thonë diçka çmimi ti vëj këti fenomeni ose ati fenomeni. Në momentin kur nuk e din, por kështë e din që është diçka e keq ose diçka e mirë, në këtë moment tregu çakordohet dhe këtu futen lojë dhe spekulantët, cilët e lëvizin në njërin drejtim ose në drejtimin tjetër tregut, e kjo natyrisht sjell efekte zinxhirë, se do kërkon kohë derisa të qartësohet tregu. Pas një rënje të fortë në atë që u cilësua edhe si e hëna e zezë, si pasoj kryesisht e frikës për një recesion të mundshëm të ekonomisë amerikane me zgjedhjet presidenciale në Prag, e marta po gjenë rritje dhe bursat në Shtetet e Bashkuara, përfshirë Standard & Poor's 500, Dow Jones apo edhe Nasdaq. Të qeta janë zgjuar edhe bursat e tregjeve financiare evropiane. Ora sot është shumë e lidhur, nuk ka kufit, nuk ka atë kuptim që kishin para shumë vitesh. Si e tillë, u jesh bërë shumë integruar. Por skenari qetësia para stuhisë mund të marrjet. E përjavshmja britanike The Economist këshillon investitorët përfshirë ata të pasurive të patundshme të kenë kujdes, me argumentin se marrëzia e verës është ende këtu. Ai që parashikoi krizën e 2008-s, ka parashikuar faktin që kriza financiare ka një cikël 18 vjeçar. Në këtë aspekt 2026 është një risk. E në një kohë që për krizat globale vështirë se mund të gjendet një recet, ish ministri i financave Erben Mala i tregon edhe rrugën që Shqipëria duhet të ndjek për të vuajtur sa më pak nga një krizë e mundshme botërore. Duhet të shikojmë që rritja ekonomike të mos bazohet kryesisht nga ndërtimi. Sektorët e tjerë janë relativ. Elementi dytë është që duhet ta zgjidhim, ne duam vlerën e shtuar që krijohet në ekonominë tonë. Vlera e shtuar janë pasuritë natyrore.
por ato kanë rritje negative. Bazuar te cikli krizave dhe reaksioni zinxhirit tyre, një kolaps i mundshëm ekonomik botror do të përcjellte efektet e tij edhe në Shqipëri, siç në fakt ndodhi edhe në atë vitin 2008, vetëm se këtë herë, për shkak të lidhjeve edhe më të ngushta me botën, përcjellja e efekteve do të merrte më pak kohë. Heqja e taksës së markimit 1 lek për litër që nga një gushti, por edhe ulja e çmimeve në bursat ndërkombëtare nuk po përkthehet në faturat e qytetarëve kur blejnë karburante. E një vëzhgimi i adysjene në kryeqytet rezulton se qytetarët po e paguajnë një lloj naftën dhe benzinën edhe pse çmimet në burs kanë rënë mbi 70 lek. Një taks më pak, por qytetarët përsëri e paguajnë naftën dhe benzinën një lloj. Ulja e çmimit të karburanteve në bursa ndërkombëtare, por dhe heqja e taksës së markimit 1 lek për litër, pritej të reflektoj edhe në faturat e qytetarve që përdorin automjetet, duke filluar nga një gushti. Shmimi, ishtrejnë, po edhe ju e lirë, duke sa. Prisim do një ullje të shmimit? Jo, s'ka për të ullë në e. Ka kaluar po thuj se një avë nga heqja e kësaj takse. Nga një vëzhgimi thjesht në tregun e karburanteve në kryeqytet, rezulton se nuk kemi një lëvizje të çmimeve krahasuar me një muaj më parë, kur ky konvencion ishte ende në fuqi dhe qytetarët paguanin më shumë taksa. Ndonse koncensioni markimit të karburanteve, 1 lek për 1 litër naftë, përfundoi në fund të korrikut dhe kostot i kaluan buxhetit të shtetit, kjo nuk është përkthyer në një ulje të çmimeve për konsumatorin fundor, çka do të thotë se qytetarët ende e paguajnë si naftën, por dhe benzinën rreth 182 deri në 184 lek, ndërsa gazin për 57 lek. Presim një ulje të çmimeve. Nuk besoj. Qeveria premton se do paguante ajo markimin dhe nuk do përkthej një taks për qytetarët të karburantës. Jo, të qeverisë janë bërë kështu si motësh. Sa do përkthehet në xhepat e qytetarëve? Patjetër që duhet ulet çmimi. Normalisht duhet ulet. Sa do i ndihmon të qytetarët? Sigurisht, siç e ka rënduar do t'i ndihmojmë atë kost. Janë rreth 7 taksa dhe tarifa vendore të përfshira në çmimin e 1 litri naftë, duke nisur nga aksiza, taksa qarkullimit, TVSH-ja, taksa e karbonit, si dhe tarifat e tjera. Por asnjë taks më pak, por dhe një ndryshimi të çmimeve në bursa ndërkombëtare, nuk po juluhat çmimet në tregjet shqiptare. Si vijon e curia e çmimeve të karburanteve në bursa ndërkombëtare dhe me çfarë vlere po e importojmë në Shqipëri? Unë kam qenë në Itali. Tu e në ma stresin në Itali. Që u li presim, në spresim asë gjë. Presish më pas, këtë qa prejtë, asë gjë. Si pas bursës plac, në blerin e fundit nafta u trektua me 722 dolar për ton, nga 794 dolar për ton në filim të korrikut. Ndërsa drejtoria e doganave bën të ditur se kërkesa për karburante, në pikun e sezonit turistik ka qënë shumë herë më e lartë se më parë. Vetëm në korriku është doganua mbi 67.000 ton karburante. Në gjysmën e parë të vitit, 61 bashkitë në vend kanë mbledhur 1.2 miliard lekë më shumë nga taksa e pronës. Megjithatë, rezulton se ato kanë mbledhur vetëm 80% të vlerës që kishin planifikuar. Ndërkohë, nga viti 2026, për taksën e pronës, e cila paguhet e fatura e ujit, do të paguhet më shumë. Bashkitë po mbledhin më shumë taksë pronë se një vit më parë, por më pak nga sa kishin planifikuar. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në gjysmën e parë të vitit u arkëtuan pak më shumë se 4.5 miliard lekë, taks nga pasuritë e paluajtshme nga 3.3 miliard në janar-qershor 2023. Megjithatë, 61 njësitë e pushtetit vendor rezulton të kenë mbledhur vetëm 80% të taksave të pronës që kishin planifikuar. Unë mendoj që nuk mund të referohemi vetëm qershorit, sepse presim pra është realizuar kaq përqind, po kemi edhe 6 muaj të tjerë dhe nuk ishte një shifër në këndvështrimin tim, ishte një shifër optimiste për taksën e pronës. Kjo do të thotë që ka një vëmendje të shtuar të qeverisë lokale në drejtim të kësaj takse. Jam e sigurt që nuk do kemi 100% mbledhjen e kësaj takse. Të dhënat nga financat tregojnë se Tirana sjell gjysmën e totalit të parave nga taksa e pronës. Lista pasohet nga Elbasani, Vlora, Fieri dhe Durrësi. Po pse nuk arrin dot bashkitë të mbledhin 100% të taksës së pronës? Ne e dim shumë mirë që kemi shumë emigrantë, të cilët kanë pronat e tyre pranë njësive të qeverisë vendore dhe mund mos paguajnë në mënyrë rregullisht vit për vit, por mund t'i kërkohet të paguhet në një moment pas 2 vitesh, pas 3 vitesh kur rikthehet jetë rezident ose në një moment që kërkon një shërbim nga ana e qeverisë lokale. E dyta, jo të gjitha pronat janë të regjistruara, se ne vazhdojmë themi që nuk kemi një kadastër fiskale. Nga viti 2026, për taksën e pronës e cila paguhet e fatura e ujit, do të shpenzohet më shumë,
Kjo për shkak të ndryshimeve ligjore, taksa e pronës nuk do të llogaritet më mbi çmimet referencë, por në bazë të vlerës që ajo banesë apo tokë ka. Dëshira për të investuar më shumë në të bërit biznes në kryeqytet është rritur në gjysmën e parë të vitit, teksa më shumë subjekte janë hapur në 2024-ën, por përballë sa e kostot, por edhe taksat po i dëmtojnë supermarketit sipas ekspertëve, pasi qindra prej tyre shkojnë drejt mbylljes. Etje për investim në bizneset të reja, kjo tendencë lezohet nëse shef shifrat e 6 muajve të parë të vitit, sipas të cilave 2566 subjekte janë hapur në kryeqytet. Por teksa kemi kaluar në gjysmën e dytë të vitit, tendenca nuk është më si e muajve të parë të 2024-s. Dëshira për të qenë një supermarket sipas ekspertëve të tregut, nisë zbehet sapo ndesh klimën e vështirë të të bërit biznes në vend. Pagat por dhe më shumë taksa po i dëmtojnë supermarketit aktual, por dhe ata të rinj sipas tyre. Shqipëria në kompleks nuk është më atraktive. Kjo jo vetëm për faktorët të parashtyshme, të faktorëve të brendshëm, por edhe faktorëve të jashtëm, kriza që po përjetojnë. Aspekti i tretë është pjesa e, domethënë, e popullsisë në përgjithësi që shikojnë shqiptarët jo më Shqipërinë jo më si atraktive për të jetuar. Tirana po bëhet gjithmonë më e shtrenjtë. Kjo nuk kupton që në një farë mënyrë në Tiranë është bërë vështirë të jetohet. Ana tjetër e medaljes së 2566 bizneseve të hapura është mbyllja e qindrave të tjera në të njëjtën periudhë kohore. Sipas ekspertëve, kryeqyteti po bëhet më i kushtueshëm për të investuar. Njësitë e shërbimit, shitjet me pakicë, njësitë e prodhimit, por dhe profesionet e lira janë llojet e bizneseve që po mbyllen, por çfarë po i detyron bizneset të marrin këtë vendim? Një pjesë e mirë e atyre bizneseve kanë nxjerrë ato tabelën shitet në likuidim, domethënë që nuk janë më atraktive, domethënë tendenca kush është që përsa i përket bizneseve me pakicë ndoshta dhe një sër faktorësh, një sër politikash në Tiranë, në Bashkinë Tiranë që kanë tendencën që të çojnë komplet bizneset e vogla të grumbullojnë tek ato qendrat e mëdha tregtare që po shtohen nga viti në vit dhe të domethënë të mbyllin apo të çojnë drejt falimentimit bizneset e vogla. Biznesi i vogël aktiv në zonat urbane ka shfaqur një tkurje të lehtë në tremujorin e dytë të vitit, ndërsa ai në zonat rurale vijon të rritet. Vetëm në kryeqytet deri në qershor ka rezultuar aktive mbi 58.000 subjekte, pjesa më e madhe e të cilave janë të regjistruara si biznese të vogla. Për të nxitur edhe më tej sektorin e biznesit, Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit do të mbështesë sektorin me grante deri në 14 milion lekë. Krimi i brenda familjes ka tronditur Konispolin. Konfliktet i ka ndërprer jetën çiftit të bashkëshortëve Hysen dhe Shano Islamaj nga fshati Shalës i Konispolit. Mësohet se 69 vjeçari ka vrarë me sopat bashkëshorten e tij dhe më pas djali i çiftit ka shtyrë të atin nga shkallët duke i shkaktuar edhe atij vdekjen. Krimi në familje ka shënuar sërish pasoja të rënda me dy viktima në një fshat të Konispolit në jug të vendit. Hysen dhe Shano Islamaj kanë mbetur të vdekur pas një konflikti mes tyre mëngjesin e kësaj të martë në banesë në fshatin Shalës të Konispolit. Nga të dhënat paraprake të policisë, mësohet se gjatë konfliktit, 69 vjeçari Hysen Islamaj ka goditur fatalisht me sëpat bashkëshorten e tij Shano Islamaj, duke e lënë të vdekur. Konfliktit dhe të bërtiturat u dëgjuan në distancë nga djali i tyre, Klementini 40 vjeç, i cili ishte jashtë banesës, por nuk arriti të vinte në kohë për të parandaluar ngjarjen e rëndë. I indignuar kur ka parë nënën e tij pa jetë, ai ka nisur të shtytë atin duke hedhur nga shkallët e oborrit të banesës. Mësohet se rënja nëpër shkallë ka shkaktuar vdekjen edhe Hysenit. Sa kaq policia e mbërritur në vend ngjarje ka shoqëruar djalin e viktimave, Klementin Islamaj, dhe ka nisur marrjen e tij në pyetje për të zbardhur këtë ngjarje tragjike. Për momentin nuk bëhen të ditura motivet e konfliktit mes çiftit të bashkëshortëve Islamaj, që ka gjeneruar më pas deri në përdorimin e sëpatës nga 69 vjeçari ndaj gruas së tij. Një manual për policët e burgjeve për qendrat e pritjes e emigrantëve në Gjador dhe Shëngjin është publikuar nga mediat italiane. Sipas 14 pikave efektive që do të ruajnë emigrantët, nuk duhet të flirtojnë me gratë shqiptare, kafen duhet ta pinë ulur dhe jo në banak, ndërsa duhet të kenë kujdes se si flasin pasi të gjithë shqiptarët e njohin italishtën. Qendra e pritjes e emigrantëve në Lezhë pothuajse është gati dhe nga Italia konfirmohet se 20 gushti do të jetë data kur vjen kontingjenti i parë. Ndërkohë më 1 shtator pritet që të jetë hapja e qendrës në Gjadër. Sipas përditshmes italiane La Repubblica,
Për efektivët e policisë italiane që do të shërbejnë në këtë qendër, ka dhe një rregullore strikte me 14 pika, ku bien në sy disa prej tyre. Kështu për efektivët apo dhe ato të Guardia di Finanza, nuk duhet të shoqërohen me gratë shqiptare, sepse nëse shihen nga bashkëshortet e tyre, mund të reagojnë keq. Një tjetër pikë është dhe ajo e konsumimit të kafes, se cila duhet të bëhet ulur dhe jo në banak, ndërsa veshjet duhet të jenë modeste, pasi lakurisësia në publik është e papranueshme. Sipas rregullorës së hartuar nga fqinjet italian, Shqipëria është një vend i sigurt, ndaj duhen shmangur mosbesimet për vendin ton, ndërsa toleranca fetare mbi zotron. Për kësaj, autoritetet italiane janë kujdesur të japin dhe këshilla për punonjësit e tyre si për kursin e këmbimit, ku paralajmërohen për shkëmbimin e euros dhe se do të humbasin 0.29 cent prej saj. Sipas tyre, në pikën 10, karburanti, veçanërisht nafta, ka një kosto më të lartë në krahasim me atë në Itali, ndërsa duhet të kenë kujdes në përdorimin e automjeteve për shkak të kushteve të pasigurta të rrugëve. Në fund, në pikën 14, italianët janë kujdesur dhe për gjuhën, teksa lajmërojnë karabinierët i kushtojnë vëmendje mënyrës se si flasin, pasi pothuajse të gjithë shqiptarët e din mirë italishten. Kreu i Komisionit Hetimor për të dhënat e sistemit TIM, Servin Saljani, shprehet i kënaqur me hetimin parlamentar. Për mikrofonin e Adu CNN, deputeti demokrat pohon se kanë zbuluar më shumë se sa ishte menduar në nisje të punës, dhe shton se dosjen me shkeljet e pretenduara prej tyre do të dërgojnë në SPAK. Pavarësisht se u përballën me forcën e kartonave të majorancës në mbledhjet e dëshmive, kreu i Komisionit Hetimor për të dhënat e sistemit TIMS, Ervin Saljani, shprehet i kënaqur me hetimin e kryer parlamentar. Në një intervistë për Radio CNN, Saljani pohon se hetimi parlamentar opozitar jo vetëm arriti ato që kërkoi, por faktoi më shumë nga sa kishte menduar në nisje të punës. Shpari efektivisht kanë qenë 2 muaj hetim parlamentar, se 2 muaj tjerë kanë qenë të zënë deputetët e Partisë Socialiste duke qëndruar në tualeta. Në këto 2 muaj hetime ne kemi arritur që jo vetëm të përmbushim pritshmëritë tona, por edhe të publikut në raport me verifikimin e ndryrjeve në sistemin TIMS, të cilat janë verifikuara, por kemi te kaluar edhe pritshmëritë tona në kërkesë, sepse nuk e kemi imagjinuar që do të verifikohej dhe do të faktohej manipulimi i sistemit TIMS, ndryrjet në sistemin TIMS. Si pas Saljanit, hetimet kanë zbuluar ndërhyrje në disa raste në të dhënat e TIMS, që më pas thotë se janë shitur tek persona të skeduar për krimet të ndryshme, por kur pyetet për emra konkret, nuk preferon të flasë. Nuk dua ta ludoj, ka persona me emra konkret që janë zbuluar nga vetë policia e shtetit, Partia Socialiste nuk laqen e caktonim ekspert për ta bërë ekspertimin vetë të sistemit TIMS, duhet të thellohet hetimi dhe duhet të thellohet në kuadrin e një grupi të strukturuar. Por kur bëhet fjalë për politikanët, kreu i Komisionit Hetimor gishtin akuzës se drejton nga ministri Auland Balla dhe ish-ministri Bledi Çuçi. Ish-ministri dhe ministri janë të përfshirë, i pari ish-ministri brendshëm si personi që ka miratuar propozimet e dërguara nga drejtori i përgjithshëm i policisë, dhe zoti Balla me mosveprimet, ajo që unë ju them me siguri është që kjo është një aferë që nuk ka mundësi që të bëhet nga drejtuesit e policisë vetëm, është përtej, pra është një fuqi e madhe politike. Raporti opozitës u rrëzua nga shumica socialiste, por deputeti demokrat premton se betejën tashmë do ta vijojë në SPAK, duke depozituar shkeljet e pretenduara prej tyre. Raporti jonë është një raport profesional që nuk ka hyrë në terma politik dhe do të dërgohen strukturës posaçme antikorrupsion. Dhe unë besoj që ka fakte të mjaftueshme për të regjistruar si procedim penal. Sipas tij, edhe socialistët pranojnë që ka pasur shkelje, ndaj shumë shpejt palët do të drejtohen kuvendit edhe për ndryshime ligjore, për të përforcuar mekanizmat ligjor dhe për të ruajtur të dhënat në sistemin TIMS. Kryetaria e Komisionit për çështje europiane Jorida Tabaku mendon se qeveria shqiptare nuk ka bërë asgjë për të fituar besimin e Brukselit për zhbllokimin e fondeve i parit për bujqësinë. Nga ana tjetër, ajo mendon se AZBR-ja nuk duhet të ekzistojë më, pasi sipas saj është shndërruar në një sken krimi. Abuzimet të dyshuara me fondin 33 milion euro të Bashkimit Evropian për bujqësinë nga ana e autoriteteve shqiptare kanë shkaktuar pasoja të rënda tek fermerët për shkak të bllokimit të grantit tjetër nga ana e IPARD. Ky është mendimi i deputetëve të opozitës, sipas të cilëve qeveria shqiptare nuk pranon as ndihmën e tyre për të gjetur një zgjidhje të besueshme për Brukselin. Përkundrazi, sipas Jorida Tabakut, kryetare e Komisionit për çështjet evropiane, qeveria shqiptare ka tentuar një tjetër alternativë për të siguruar këto para, por ka
dështuar. 116 milion euro janë bllokuar si rezultat i asaj që ka ndodhur në korrikun e vitit të shkuar. Qeveria është duke përpjekur që t'i gjenerojë këto fonde me sistemin bankar dhe ka thritur të gjithë bankat dhe ka qenë pamundur sepse janë procedura të cilat sistemi bankar nuk i kryen dot ashtu siç mundet të ndodhin me grantet e Bashkimit Evropian. Përfituesit e fondeve të BE-s për Demokratën Tabaku janë vetëm sipërmarrës të mëdhenj me njohje qeveritare. Fondet shkonin tek një grup i privilegjuar fermerësh. Kishin vetëm fermerët e mëdhenj përfitonin. Është një numër prej pothuajse 260 fermerësh që kanë aplikuar. Kishte një procedurë të vështirë për t'i marrë këto fonde, të cilët e bënin pothuajse të pamundur për fermerin individual që t'i përfitonin këto fonde. Dhe në këto kushte u ngrit një industri e tërë që këto 260 përfituesit që kanë marrë fonde të ishin me të vërtet të lidhur të gjithë me qeverinë. Si Tabaku është mendimi se me këtë skem, zyrtarët e përfshirë në këtë afer të dyshuar i kanë bërë një dëm të madh Shqipërisë në sytë e Brukselit. Problematika që lindi mbas zbulimit të aferës korruptive me fondet e donatorëve dhe fondet e Bashkimit Evropian janë të dyja njolla të cilat sado që të përmirësohen mekanizmat, mbeten njolla mbi institucionet shqiptare. Praktikisht ZBR-ja është një institucion i cili është vulosur, është sken krimi. Përveç se hetimit të OLAF, çështja me abuzimet të dyshuara të fondeve të Bashkimit Evropian për fermerët shqiptar, është në hetim edhe nga struktura e posaçme antikorrupsion. Matej, në ditarën e mesditës do të ndiqni policia e Kosovës mbylli 9 objekte të postës së Serbisë që vepronin pa licencë në veri të Kosovës, duke sjell edhe zemërimin e Beogradit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian reagojnë ashpër duke quajtur vendim të pakonsultuar. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani reagon e zhgënjur nga trajtimi që i bën incidentit të saj në aeroportin e Shkupit. Kryeministri Albin Kurti dhe homologu i tij Mickovski gjatë konferencës për shtyp në Maqedoninë e Veriut. Në asnjë aeroport nuk i kërkohet kryetarit të shtetit skanimi çantës telefonit, aq më pak gjithë trupit thuhet në reagimin e presidencës. Orges Shehi nuk do të jetë më trajneri i skuadrës së Partizanit. Zyrtarizimi është bërë pas dite në SHN-s nga Demat e Kuq. Me anë të një njoftimi në rrjetet sociale, aty ku theksohet se palët kanë vendosur të mbyllin bashkëpunimin mes tyre. I shohim tani këto lajme më të zgjeruara. Qeveria amerikane është shprehur thellësisht e zhgënjur me ato që i ka cilësuar veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara të qeverisë së Kosovës kundër degëve të postës së Serbisë në veri të vendit. Policia e Kosovës njoftoi të hënën se kishte mbyllur 3 degë të postës së Serbisë në Mitrovicë të Veriut, 3 në Leposavić, 2 në Zveçan dhe 1 në Zubin Potok. Veprimet e pakoordinuara të Kosovës përballin shtetasit e Kosovës dhe ushtarët e KFOR-it me rrezik të madh nxisin për shkallëzim të panevojshëm të tensioneve rajonale dhe minojnë reputacionin e Kosovës si partnere besueshme ndërkombëtare, thuhet kështu në reagimin e ambasadës amerikane në Prishtinë. Në deklaratë është bërë thirrje qeverisë Kosovës që të jap fund veprimeve të njëanshme dhe të kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Po ashtu BE-ja tha të hënën se veprimet e autoriteteve të Kosovës janë të pakoordinuara dhe se nuk mund të ofrojnë zgjidhje për këtë dhe çështje të tjera që i përkasin procesit të normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Lëvizja vetëvendosje i ka kërkuar presidentes Vjosa Osmani që të flasë për dallimet që ka me kryeministrin Albin Kurti. Nga kjo parti, thënë se s'ka urgjens në caktimin e datës së zgjedhjeve, ndërsa mbrojtën qëndrimin për hapjen e urës së ibrit në Mitrovicë. Lëvizja vetëvendosje i ka kërkuar presidentes Vjosa Osmani që të flasë për dallimet që mund të ketë me kryeministrin Albin Kurti apo ministren e jashtëm Donika Gërvalla. Në konferencën e subjektit më të madh politik në Kosovë, në mbyllje të sesionit të kuvendit, u tha se dallimet mes krerëve nuk janë substanciale. Unë nuk besoj që ka dallime, nuk do duhet kishte natyrisht, për sa kohë nuk janë artikuluar, nuk mund ti diskutojmë në kuptimin as edhe mediatikisht, sepse por unë besoj që nuk ka dallime substanciale. Duke cituar ligjin dhe duke arsyetuar mungesën e kryeministrit Kurti në takimin konsultativ për datën e zgjedhjeve,
Në këtë konferencë u tha se i takon subjektit politik, cili ndërgon në takim të president janë, ndërsa Lante në kuptuar se ende nuk e ka ndërguar datën e tyre të preferuar. I përket partive politike të përcaktojnë përfaqësuesit e tyre për të shprehur qëndrimin në këto takime. Konsultimet do të vazhdojnë, sepse ka afat ende në këtë drejtim. Unë kam qenë për një kohë gjatë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe presidentja ka më shumë se një muaj në dispozicion për të zhvilluar konsultimet deri në saktimin e datës së zgjedhjeve. Po ashtu, u mbroj qëndrimi i Kurtit dhe për hapjen e urës së Ibrit, duke thënë se nuk ka asnjë argument për mbajtjen e urës mbyllur. Asnjë argumentim nuk mund të gjendet një kauzë mirëfillt për parandalimin e hapjes së urës. Flasim për lëvizjen e lirë dhe domosdoshmërinë e normalizimit të jetës në atë pjesë të Kosovës. Ura ka mbetur si sinonim i blokadës dhe si sinonim i një kuazi ndarje që është pretenduar u bë shumë vite më parë. Megjithatë, të gjitha rreziqet që janë asociuar me mbylljen e urës, tashmë po i shohim se janë të eliminuara. Kundër hapjes së urës, e cila bashkon Mitrovicën, janë shprehur ambasadorët e vendeve të Kuintit, si dhe Bashkimi Evropian. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, reagon e zhgënjur nga trajtimi që i bën incidentit të saj në aeroportin e Shkupit kryeministri Albin Kurti dhe homologu i tij, Mickovski, gjatë konferencës për shtyp në Maqedoninë e Veriut. Në një reagim të gjatë zyre e shtypit tekson se presidentja e Republikës Kosovës asnjëherë nuk ka tejkaluar dhe nuk ka kërkuar tejkalim apo shkelje të proceduarve. Teksa rendit një listë gjatë të vendeve që ka vizituar gjatë mandatit të saj, sjell në vëmendje se pavarësisht rregullave strikte, asnjëherë një kryetar i shteti nuk i kërkohet skanimi çantës personale, telefonit e aq më pak gjithë trupit. Kjo në mes të tjera është do të nënkuptonte se janë duke trajtuar shefin e shtetit, rrjedhimisht shtetin, si rrezik potencial për terrorizëm nënvizohet në këtë reagim. Presidenca e Kosovës e sheh si kontribut për propagandë kundër Republikës, mënyrën se si ky incident u trajtua në konferencën Kurti Mickovski. Teksa bëhet gati për reprezaljen kundër Izraelit, Irani duket se i ka kërkuar Rusisë të ndihmojë me sisteme të mbrojtjes ajrore. Sipas mediave amerikane, armët ruse po mbërrin në Teheran. Pas një takimi të presidentit Biden me krerët e lartë të sigurisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës thanë se po punohet intensivisht për të parandaluar përshkallëzimin. Irani ka kërkuar sistemet e avancuara të mbrojtjes ajrore Rusisë, teksa përgatitet për një reprezalje të mundshme kundër Izraelit pas vrasjes së liderit politik të Hamasit Ismail Haniyeh. Lajmin e bëjnë të ditur mediat iraniane të cituara nga New York Times. Sipas të përditshmes amerikane, dy funksionar iranian, mes të cilëve një pjestar i gardës revolucionare, kanë konfirmuar se Moska ka nisur të transferojë sistemet e mbrojtjes, përfshirë radar dhe bateria antiajrore. Teksa alarmi për një sulm akmarrës nga Irani mbetet i lartë, presidenti amerikan Joe Biden u takua me ekipin e sigurisë kombëtare. Biden tha se ishte informuar mbi përgatitjet për të mbështetur Izraelin, ndërsa sekretari i shtetit Antony Blinken bëri me dije se autoritetet ishin vënë në garë me kohën për të parandaluar përshkallëzimin. We are engaged in a... Jemi të angazhuar në diplomaci të ardhshme dhe jemi vënë në garë me kohën me qëllimin e vetëm për të shmangur përshkallëzimin. Të gjitha palët duhet të përmbahen dhe të ndërmarrin hapa për të zbutur tensionet. Përshkallëzimi nuk është në interesin e askujt. Do të çojë në konflikte e dhunë të mëtejshme. Tensionet rajonale arritën majat javën e kaluar pas vrasjes së liderit të Hamasit Haniyeh, për të cilin Teherani fajson Izraelin dhe ka premtuar një hakmarrje të fortë. Një numër vendesh përfshirë SBA-n dhe Britaninë e Madhe kanë paralajmëruar qytetarët e vetë të largohen edhe nga Libani, ku druen se Hezbollahu, një milici e mbështetur nga Irani, mund të luajë një rol të rëndësishëm në përgjigjen e Teheranit. Gjatë takimit të zhvilluar të hënën, Biden u informua se koha dhe natyra e sulmit iranian mbeten të paqarta. Një ditë më herët, Blinken u tha homologëve të gështatës se Irani dhe Hezbollahu mund të sulmonin brenda 24 deri 48 orëve. Njësër kompanisha ajrore kanë anuluar fluturimet në rajon, me Gjermanen Lufthansa që pezulloi çdo fluturim për në Tel Aviv, Teheran dhe Beirut deri në 12 gusht. Në mesin e tensioneve të larta që kanë përfshirë lindjen e mesme, të paktën 5 pjesëtarë të personelit amerikan u plagosën në një sulm kundër një baze ushtarake në Irak ditën e hënë. Dy raketa u lëshuan në bazën ajrore të Al-Asad në Perëndim të Irakut, bën me dije dy zyrtarë të sigurisë irakiane.
nuk është e qartë nëse sulmi lidhej me kërcënimet e Iranit për t'u akmarrë ndaj vrasjes së liderit politik të Hamasit, Ismail Haniyeh. Zyrtarë amerikanë që folën në kushte anonimiteti thanë për agjencinë e lajmeve Reuters se një prej amerikanëve të plagosur kishte marrë lëndime serioze. Të martën, Bagdati tha se dënonte çdo veprim të pamatur që shënjestronte bazat irakiane. Misione diplomatike dhe pozicionet e forcave të koalicionit që drejtohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një telefonat të zhvilluar gjatë së hënës, sekretari i mbrojtjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Lloyd Austin, dhe ministri i mbrojtjes së Izraelit u dakordsuan se sulmi shënonte një përshkallëzim të tensioneve në rajon. Kievi është zgjuar në sirenat e alarmit këtë të martë, pasi Rusia lëshoi breshëri raketash e dronësh. Mbrojtja ajrore rrëzoi dhjetra prej tyre, duke parandaluar viktima të mundshme, ndërsa qindra njerëz u strehuan në metrot e qytetit. Alarmet ajrore janë dëgjuar në kryeqytetin e Ukrainës, Kiev. Shpërthime të forta u dëgjuan në qendër dhe në lindjet e kryeqytetit Ukrainës. Një sërsulmesh ajrore të dirigjuar nga Moska kanë detyruar civilët të strehohen nëpër metrot e qytetit. Mbrojtja ajrore është aktivizuar në Kiev, qëndroni në strehimore, ishte ky mesazhi i kryetarit të bashkisë së Kievit Vitali Klitschko në Telegram. Rusia ka goditur qytetin Verilindor, i cili shtrihet më pak se 30 km nga kufiri i saj që nga fillimi i pushtimit të saj në shkatë plot në shkurt të vitit 2022. Mbrojtja ajrore e Ukrainës rrëzoi dy raketa balistike Iskander, dy raketa kruajs KH-59 dhe 15 dronë sulmues të nisur nga Rusia. Kreu i autoriteteve ushtarake të Kievit tha se sipas raporteve paraprake nuk ka pasur dëme apo viktima. Njësitë e mbrojtjes ajrore të Ukrainës po operonin në qytet dhe në rajonin përreth Kievit, thanë autoritetet e Kievit në deklaratat në aplikacionin Telegram. Nga ana tyre, rojet kufitare ruse kanë zmbrapsur tentativën e dështuar të trupave ukrainase për depërtim në rajonin e Kurskut, ku si pasojë e bombardimeve të forcave të Kievit kanë mbetur të plagosur 5 civilë, duke përfshirë dhe 3 fëmijë. Sa kaq, shefi i shtabit të përgjithshëm të Rusisë, Valeri Gerasimov, ka inspektuar forcat ruse në zonën e luftimit në Ukrainë. Lajmi është bërë ditur nga Ministria e Mbrojtjes ruse. Ministria ruse e mbrojtjes, theksuesi Gerasimov, mori raportet e fundit nga komandantët dhe caktoi detyra për veprime të mëtejshme. E ndërsa Rusia nuk ka arritur ende në një përparim strategjik, forcat e saj kontrollojnë gati 1/5 e Ukrainës. Një artiste jemenase ka hapur koleksionin e saj të skulpturave me tematik luftën në Gaza. Veprat artistike janë një dokumentim i këtij konflikti që ka marrë shumë jetë njerëzish. Çdo gjë që ndodh në Gaza, artistja jemenase Amal Fadel i ka përjetësuar përmes disa skulpturave. Kjo është një formë që ka zgjedhur 40 vjeçaria për të dokumentuar ngjarjet në enklavën palestineze. Koleksionin e skulpturave ajo e ka quajtur Palestina dhe thotë se të gjithë në Jemen dhe më gjerë janë prekur nga ky konflikt. Përsa i përket skulpturave të mia, ato janë të ndara në koleksione të ndryshme. Koleksioni i parë quhet koleksioni i kërmjellit, por fillimisht e kam nisur me koleksionin e muzikantëve. Këtu është flauti, e kam fjalën për oud, një instrument arab me tela. Koleksionet e ndryshme u frymëzuan të gjitha nga realiteti aktual që po jetojmë. Unë i kam mëshiruar të gjitha ngjarjet që po jetojmë përmes veprave, të cilat janë simbolika me rëndësi, është shprehur ajo. Skulpturat e saj tregojnë një histori, një personazh apo një ngjarje që është bërë virale në media apo në rrjetet sociale. Nga fëmija Yusuf deri te kamera e reporterëve që mundohen të paraqesin çdo gjë që ndodh atje, janë historitë që përcillen përmes këtyre veprave të artit. Kam shkruar një numër historisht që ka ndodhur gjatë luftës aktuale, mes tyre shpirti tim dhe fëmija Yusuf. Kam përfshirë edhe një kamerë për të përfaqësuar gazetarët që përpiqen të tregojnë të gjitha faktet dhe zhfarosjen që po ndodh në këtë luftë. Është shprehur 40 vjeçaria. Pasi zbuloi talentin e saj në vitin 2020, Fadl ka krijuar që atëherë disa koleksione skulpturash që portretizojnë çështje shoqërore në Jemen dhe përfaqësime kulturore, por lufta në Gaza e ka shtyrë atë të ripërqendrojë vëmendjen e saj në veprat e frymëzuara nga palestinezët.
Shkojmë tani me lajmin nga sporti. Orges Shehi nuk do të jetë më trajneri i skuadrës së Partizanit. Zyrtarizimi është bërë pas ditëve së hënës nga Demat e Kuq me anë të një njoftimi në rrjetet sociale, aty ku theksohet se palët kanë vendosur të mbyllin bashkëpunimin mes tyre. Partizani dëshiron të falenderojë Orges Shehin për kontributin e dhënë gjatë kësaj periudhe në drejtimin e ekipit, duke i uruar njëkohësisht shumë suksese në të ardhmen, thuhet në njoftimin e klubit Partizani. Në sezonin e fundit Shehi u shpall nën kampion me Partizanin, ndërsa kaloi raundin e parë në Conference League kundër Marsa Lok, por do shtoi në të dytin përballë Gjorgjanëve të Iberia. 1999, 46 vjeçari regjistroi në total 27 ndeshje me 17 herë kampionët e Shqipërisë. Ndërkohë, skuadra do të vijojë përgatitjet në drejtimin e drejtorit sportiv Arber Abilaliaj dhe Safi Teknik. Anulohen përsëri stërvitjet në Lumin Sen për shkak të nivelit të lartë të ndotjes së ujit, edhe pse atletët në lërat olimpike duhej të përgatiteshin për garat e notit në ambient të hapur, ata u detyruan të qëndronin pushim. Organizatorët e Paris 2024 e cilësuan ujin të papërshtatshëm për të notuar, bëhet fjalë për stërvitjen e 5 që anulohet në Lumin Sen prej startit të lojrave. Me 4 të parat që ndikuan vetëm te gara e triatlonit, tashmë ka pasiguri për zhvillimin normal të garave të notit në datat e përcaktuara në kalendar. Një pjesë e lojrave olimpike Paris 2024 po zhvillohen edhe 15.000 kilometra larg kryeqytetit francez. Konkurimi në garat e surfit për eventin më të rëndësishëm sportiv në botë u krye në Tahiti. Kjo është mënyra për të shfrytzuar dalgët perfekte dhe për të garantuar spektakël maksimal. Momentet mahnitse nuk munguan dhe këto e konfirmojnë fotografitë e garave. Së pari një balen që shfaqet në afërsi të vendit ku po zhvilloheshin garat, duke u zhytur me forcë në ujë. Imazh ikonik ishte edhe ai i sportistit brazilian Gabriel Medina, që pasi siguroi medaljen e bronzit, fluturoi mbi dalg me gishtin e ngritur. Një medalje olimpike për të financuar rezistencën e Ukrainasve kundër pushtuesve rus, kampionja Jaroslava Mahutchik bëri të ditur se një pjesë të shpërblimit për arjen e fituar në Paris 2024 do t'a duroj për ushtarët Ukrainas dhe vullnetarët. Një medalje art për të mbështetur rezistencën Ukrainase në luftën kundër Rusisë. Kampionja olimpike Jaroslava Mahutchik njoftoi se një pjesë të ardhurave nga medalja art e fituar në Paris 2024 do t'i dhurohet ushtrisë Ukrainase dhe vullnetarve. Mahutchik u shpall kampione olimpike në kërcim së larti me një paraqitje mbreslonse në impiantin Stade de France. Jam shumë e lumtur. Tani po e kuptoj që jam kampione olimpike. Ishte e vështirë, mbi të gjitha sepse ky rezultat vjen në një moment shumë të vështirë, e megjithatë ja dola. Ishte medalja e vetme që më mungonte dhe fitova. Një pjesë të përfitimeve nga e arta në Paris do t'i ndaj me ekipin tim, sepse punojmë së bashku për këto rezultate. Një pjesë të parave të shpërblimit do t'ja kaloj forcave të armatosura të Ukrainës dhe vullnetarve, sepse në këto momente është shumë e vështirë të grumbullosh të ardhura. Mahutchik u detyrua të largohej nga shtëpia në Dnipro në vitin 2022 pas pushtimit rus në Ukrainë. Gjithsesi ajo vjoj konkurimin në sport dhe fitoj medalje në artë olimpike, vetëm pak javë pasi me kërcimin 2 m 10 cm theu rekordin botëror që ishte në fuqi prej vitit 1987. Nikola Olslagers nga Australia fitoj medalje në argjendit, ndërsa Ukrainasja Irina Gerashchenko dhe Australiania Eleanor Patterson ndar medalje në bronzit. We'll be right back.
Ambizat e Voskopojës kanë nisur që tani përgatitjen e zaireve për periudhën e dimrit, i cili fillon shpejt dhe largohet vonë në fshatin turistik. Përveç se për familjet e tyre, zairet bëhen edhe për turistët të cilët përveç trashëgimisë kulturore dhe natyrës e preferojnë Voskopojën edhe për ushqime tradicionale. Ndërsa shumica e njerëzve mendojnë ende si të shpëtojnë të nxehtit që ka pushtuar vendin këtë verë, ambizat e Voskopojës kanë nisur përgatitjet për stinën e dimrit. Jorgjin dhe Ilirikën i gjejmë në pragun e uborrit, duke përgatitur petkat, një nga ushqimet që përfshin zahiret që përgatiten për dimër. E ndërsa në zonat e tjera malore, ku dimër fillon shpejt dhe ikën vonë, anvisat i përgatisin zahiret për familjet e tyre. Në fshatin turistik të Voskopojës, zahiret e dimrit përgatiten edhe për vizitorët e shumë, që nuk mungojnë asë në stinën e dimrit. Dhe për këtë, ambisat ka nisu që tani nga puna për të përbaluar kërkesat e shumëta që kanë. Jo, unë kam për njërzit tim, kam për osira, për lokale, që më për osira. Po dhe tuaj kanë marë grekë, gjermanë, francezë, kanë marë, se ata i thonë pasta. Nuk i thonë dinata, petka dhe... Qarë thonë kër i provojnë për lokale të kënaqen, ju përqenë një gjithë tradicionale që ata nuk e kanë. Këto janë... Prodhuara nga duart, jo nga fabrikat. Bejmë petka, trahan, bejmë që i kemi për dimër këto. Në këto kohë beari, i bejmë. E që kur kam qenë e vogël, që 15 vjeç më kam mësuar mamajat. Në Voskopojë kanë kuptuar që përveç trashëgimisë kulturore me kishat e vjetra dhe natyrën e mrekullueshme, një pjesë e kënaqësisë së vizitorëve janë edhe ushqimet. Dhe për këtë arsye, ato po përpiqen që gatimet tradicionale ti trashëgojnë. Por brezi i ri nuk duket edhe aq interesuar. Merren me studime, merren me pushimet e shkollës, në plazhe, këto gjërat kur i thonë të rinisë të sotme. Për të ngrenë duan, për të ngrenë, po për të munduar duart.
Nuk e kanë kaq mirë. Qef. Në fakt, restorantet e Voskopojës që tani kanë filluar të asin vështirësi në sigurimin e ushqimeve tradicionale të zonës. Pasi nga viti në vit, sasitë e prodhuara nga anvisat po bëhen më të pakta. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Për zhvillimet më të fundit që mund të na ndiqni në adysjenen.com, gjithashtu në rrjetet sociale. Në orën 15 do të jeni me Adysot, me Rosalba Bejdon, nga Undronet. Aprovë, mirëpafshim.